50 fakte dhe foto nga oponenca e Partisë Demokratike ndaj policisë së shtetit. 1. Partia Demokratike ka patur në qendër të vëmendjes oponencë ndaj drejtimit të policisë së shtetit. 2. Në mënyrë të vazhdueshme, Partia Demokratike ka reaguar pothuajse ndaj çdo vendimi që është marrë nga drejtuesit e policisë së shtetit. 3. Partia Demokratike ka kontestuar që në fillim emërimin e ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. 4. Partia Demokratike ka deklaruar që Tahiri në disa raste ka qenë përgjegjës për destabilizimin e rendit kur Partia Socialiste ishte në opozitë. 5. Në qëndrimin e saj, Partia Demokratike ka cilësuar Tahirin si lidhur me personat që kërkohen nga Interpoli për trafiqe dhe pastrim parash. 6. Sipas Partisë Demokratike, ministri Sajmir Tahiri është ndërlidhës i krimit në qeverinë Rama. 7. Partia Demokratike cilëson Tahirin ministrin e vetëm në Ballkan, që është pronar të një skafi. 8. Sipas Partisë Demokratike, Tahiri ka rol në krimin që solli deformimin e votës me 23 qershor. 9. Partia Socialiste ka reaguar ashpër ndaj akuzave të Tahirit, duke i cilësuar ato si frikë të goditjes ndaj krimit. 10. Sipas Partisë Socialiste, Partia Demokratike dështoi në luftën ndaj krimit për shkak të lidhjeve të Berishës dhe ministrave me element kriminal. 11. Partia Socialiste akuzon ish kryeministrin Berisha, ish ministrin Noka se kanë sabotuar përballjen e policisë me krimin. 12. Partia Demokratike ka qenë shumë aktive për të gjitha emërimet dhe lëvizjet në policinë e shtetit. 13. Reagimi i parë i Partisë Demokratike erdhi pas shkrirjes së qarkullimit rrugor të Tiranës. 14. Me urdhër të Tahirit, u larguan brenda një dite 82 punonjës të qarkullimit rrugor. 15. Partia Demokratike e quajti këtë si një nisje shumë të keqe e punës së ministrit Tahiri. 16. Reagimi i dytë i ashpër i Partisë Demokratike ka qenë shkarkimi dhe emërimi i 12 drejtorëve të policisë në qarqe. 17. Sipas Partisë Demokratike, largimi i 12 drejtorëve dhe zëvendës drejtorëve të tyre brenda ditës është dëmtimi i rëndë që i është bërë policisë. 18. Arben Ristani është deputeti që ka qenë më aktiv në të gjitha oponencat e Partisë Demokratike ndaj çështjeve të policisë. 19. Sipas Ristanit, me këto lëvizje kryeministri Rama po e çon në gjiotin policinë e shtetit. 20. Ristani tani u shpreh se rilindja e policisë nuk është asgjë më shumë se goditje shkatërrimtare e organizatës së policisë brenda NATO-s. 21. Deputeti Ristani ka depozituar padi për të gjitha shkarkimet dhe emërime që i cilëson shkelje të ligjit. 22. Ristani ka depozituar në prokurori kallëzim penal për Tahirin dhe kryeministrin Edi Rama. 23. Sipas padis, Rama dhe Tahiri akuzohen për shpërdorim të tyre dhe shkelje të ligjit të emërimeve dhe gradave. 24. Sipas kodit penal, nëse vërtetohet kjo akuzë, parashikon 7 vite burg për Tahirin dhe Ramën. 25. Partia Demokratike ka cilësuar skandal shkririn që kryeministri Rama dhe ministri Tahiri i bëri gardës së Republikës. Mi mërëma, nisim emisionin debatin që rënguan. A janë të drejta shkarkimet dhe emërimet në policinë e shtetit? Për këtë do diskutojmë sot. Unë kam ftuar zotin Arben Ristani dhe tre kolegë gazetarë. Mi mërëma, zotin Ristani, në qësin jo thjeshtë të deputetit Partisë Demokratike, për dhe përfaqësuesin mi lartë për çështjen që ne do diskutojmë sot. Zotin Ristani, pse Partia Demokratike po e kthen në kalë të betejës oponencën ndaj reformës që po bën ministri Tahiri dhe kryeministri Rama në policinë e shtetit? Partia Demokratike tashmë në opozitë ka një betejë shumë më të madhe se sa thjesht problemet në policinë e shtetit. Së pari, Partia Demokratike ka një betejë të madhe për ruajtjen e demokracisë në vendin tonë. Demokracia e cila
kryeministri Berisha ka dhënë shenja se po fillon ta godasin ditët e tij të para. Shprehje të tilla si kërcënimet ndaj opozitës në parlamentin shqiptar, qoftë kur u hap parlamenti, qoftë edhe sot, domethënë ditën e parë tha prisni se do shihni ç'do ju bëj. Sot, po, le ta quaj me shaka. Sot askush nuk qeshi në fakt me shakan e tij. Sot në parlament tha prisni tha se nuk keni provuar akoma dhimbje, tha dhimbja do të jetë shumë më e madhe. Për mendimin tim këto janë dhe e gjithë tabloja që po zhvillohet, dhe gjithë aksioni i ditëve të para të Partisë Socialiste tregon për një rrezik ndaj demokracisë në Shqipëri. Përveç kësaj, betejë e madhe është me shtetin ligjor, për shtetin ligjor. Partia Demokratike është e vendosur që në Shqipëri të ruaj shtetin ligjor dhe ta çojë atë më tej dhe ta ruaj nga kërcënimi sigurisht i njerëzve të tillë si kryeministri, të cilët nuk kanë asnjë lidhje dhe ndjesi për ligjin, por mendojnë se janë mbi ligjin, kanë shprehit e Luigjit 14 që ligji jam unë. Unë e mendoj dhe e bëj ashtu siç e mendoj unë, pavarësisht se çfarë thot ligji. Betejë jonë është për sigurisht për të ruajtur institucionet në Shqipëri. Se pas institucionet të ndërtuara me aq mund. Betejë jonë është për ekonominë në Shqipëri dhe nuk mund mos kesh frikë që ata do ta çojnë më keq duke analizuar veprimet që kanë bërë që nga dita e parë që kanë ardhur në pushtet dhe në vazhdim. Ekonomia është një gjë shumë e rëndësishme, sidomos në kushtet që është Shqipëria, dhe të gjitha shenjat janë që po vazhdojnë të çojnë më keq duke u nisur me, jo pa qëllim nisën me teorinë vitit zero, jo pa qëllim Shqipërinë e konsiderojnë në gjendje kome, dhe jo pa qëllim e quajnë veten mami të lindjes, apo rilindas, sepse së pari kanë frik nga vetja e tyre nëse do arrinë ta përballojnë sfidën që kanë marrë për sipër dhe ta çojnë vendin për para. Dhe së dyti, unë besoj që po shkrim gjithmonë në regres. Mund t'ju kujtoj këtu lidhjet direkt që bën me Haitin, mund t'ju kujtoj këtu lidhjet direkt me Turqin tashmë së fundi. Së të keqe ka? Janë shumë të këqija brenda sepse Shqipëria është e orientuar drejt perëndimit. Por le ta nisim me, le të them, që nga terminologjia. Është akoma shumë e rëndë veshët tanë terminologjia e popullit vlla rus, terminologjia e popullit vlla kinez, terminologjia aktuale e popullit vlla turk. Të gjitha këto të bëra si që patë atje ku filloi rritja e Shqipërisë perëndimore, ke lidhja e Prizrenit, ku ju dha Shqipërisë drejtimi properëndimor dhe largimi nga Turqia. Kthimi ke Turqia Osmane për mua është orientim gabimi i politikës shqiptare. Është Turqia Osmane, zoti Risani, është Turqi moderne? Çështja është që nuk e konceptojnë si Turqi moderne, nëse nuk duhet të flasë për këtë, por po them për orientimin... Po flasim në ndërzimi artificial të Amerikanët në Vietnam. Po flasim, juve vazhduat të më pysni, për unë deshet ju them, se ju më thatë nëse është policia Kali Betejës, ju thash që nuk është policia Kali Betejës, sepse sfidat e opozitës shqiptare janë gjitha këto. Është ekonomia, është politika, është beteja për të ruajtur ligjin, është beteja për të ruajtur demokracinë. Pra janë e gjithë kjo tablo që po vihet në rrezik nga që në ditët e para të qeverisë socialiste. Okej, okay, faleminderit, do kemi mundësi për të diskutuar më gjerë. Bashkim Muça, analist më mbrëmë, miserët. Tashmë i prerëshëm në emisionet e mia. Zoti Muça, a është zbatuar ligji shkarkimi dhe emërimi në polici me atë që ju njifni dhe besoj jeni konsultuar me specialist, me njerëz që njohin këtë fushë? Nuk kam asnjë dyshim që zoti Ristani është një njohës shumë më i mirë në këtë drejtim. Më vjen mirë që e tha edhe zoti Ristani që do të ishte një gabim sikur opozita të përqendrohej ose ta përqendronte opozicionin e saj vetëm në çështjet veçanta
apo ta reduktonte akoma më keq në emrat veçantë. Jo, unë kisha këtu të kërkoj ndjesje në presë që për çdo veprim, urdhër, shkarkim, emërim, Partia Demokratike ka reaguar. Apo jo zotë? Jo, nuk është kështu. Ka reaguar për gjërat pikante që janë vërtet të rëndësishme. Partia Demokratike ka reaguar me forcë për gjërat që s'duhet të reagonte dhe akoma s'ka filluar opozitën, cilën duhet ta kishte filluar. Për shkakun, cila është një gjë që s'duhet reaguar? Lidhur me policinë do të kemi rast flasim edhe për çka? Jo, thuaj zotë, s'ka problem. Partia lidhur me policinë, ta mbrojmë, pastaj mund të them edhe për çka duhet të reagojë. Ja, përgjigjem kësaj të zotëres, po, s'ka problem. Unë jam në rolin e pyetësit, besoj më tepër. Jo, nuk ka problem, do të thonë ne po diskutojmë. Debatojmë, thonë që kemi reaguar, mund të them që duhet të reagojmë. Ka shpenzuar shumë energji për çështje për cilat duhet të kishte kritikuar, për të kishte më. Marrim për shembull rastin, sepse dy gjëra ka thënë deri tani, është përgjënuar që në punësi civil dhe ke policia. Po. Që për mendimin tim ka harxhuar ose ka shkarkuar jashtëzakonisht shumë energji, ndërkohë që mund ishte përqendruar në çështje tjera, si janë çështjet ekonomike, çështjet e integrimit, çështjet e sigurisë, çështjet e drejtësisë, që ajo nuk i përmend fare sepse ka manifestuar defekte jashtëzakonisht të rënda dhe ka qenë veten në krizë. Tani lidhur me policinë. Mendoj se duhet një reformë thellë, sepse policia nga një organizëm që ka përgjësi për të siguruar rendin dhe qetësinë në vend, ishte kthyer në një organizëm ku pola e cilit kishte formësuar në një band, mund të them, që udhëhiqte trafiqet dhe korrupsion. Dhe rendi dhe qetësia, sidomos 2 vitet e fundit, ka qenë katastrofike. Çdo ditë ka pasur vrasje, aksidente rrugore, vjedhje, kërcënime, pra këtë situatë mund ta krahasonim vetëm me vitin e mbrapshëm 97. Un jam për të mos u marr shumë me statistika, me shtetin në letër. Qeverisja e Partisë Demokratike ka qenë më tepër një qeverisje në letra, por që kishte një diferencë shumë të madhe nga realiteti. Bëheshin letra, jepshin statistika për terreni dhe realiteti ishte krejtësisht ndryshe. Statistika prandaj, me 150 vrarë në vit, zoti, mund që mos mërëmi ne, si mos mërëmi me 150 vrarë në vit. Dhe në gjithë duhet të jemi në alarm. 150 vrarë, po mund... Statistika mërë rëdhe... Kishte edhe një tre... Që ka prodhuar Shqipëria vitet e fundit. Jo, the mos mërëmi vetëm me statistika, po të shoh vetëm me letra. Kishte edhe një, supozojmë një 300 të vdekur nga aksidentet rrugore, po një 300 të tjerë vdisnin nga... Ja, që statistikat janë shumë të rëndësishme. Nga pasojat e aksidentet nuk reflektoheshin e tjerë e tjerë. Por, atë që duhet themun, është që të mos përqendrohemi të çështje minore. Filan person u emrua, është shkelur neni kaq, pika aq, nën pika kaq. Se? Po sepse... Atëherë opozita reduktohet në shkon drejt zeros. Qëse është e saktë ajo, opozita ka drejt? Unë nuk them që të mos ta deklaroj, po opozita ka një muaj që merret me një emër. Merret me drejtoria shkelu.kaq. Jo, 12 emra ja ka bërë biografinë opozita për herë të parë ndodh kjo, 12 drejtorëve të qarqeve, emër mbi emër ku ka punuar, ku ka studiuar gjithë. Nuk është se ka kontestuar. Përveç drejtorit përgjithshëm policisë, nuk është se kanë kontestuar ndaj emër tjetër, sepse janë gjithë profesionistë. Ka kontestuar mënyrën shkarkimin mëna një natë, mëna ditë, ka është marrë me çështje kohore që njësoj si u shkarkuan mëna një natë, si mëna një javë. Të ndajmë një gjë të vogël se unë nuk besoj që Partia Demokratike jam unë. Përderisa Rendi ishte një situatë katastrofike, natyrisht që do të ketë reformë. Dhe policia e shtetit ishte shndruar në një organizëm ku kishte më shumë general, më shumë general se sa ushtar. Vetëm për ta mbaruar idenë, kur thash që nuk jam unë Partia Demokratike, desha të them që unë jam marrë me një segment veçantë. Kështu që kur referohesh asaj që unë kam bërë për këtë segment me cilin jam marrë, nuk mund të përgjithsosh të gjithë opozitën. Kështu që nuk mund të thuash që Partia Demokratike është marrë me një emër të veçantë, sepse për ditë dalin përfaqësues të Partisë Demokratike që merren me fusha të ndryshme si mas interesave apo si mas ndarjes punës brenda partisë. Një ish-ministër që ka bërë shkarkime politike vet dhe thash shkarku drejtoresha e përgjithshme e statistikave. Pra, jo, të merremi mirë, dakord, po të merremi mirë ta ndajmë. Do të thotë që Partia Demokratike nuk po merret vetëm me politikë, por po merret me gjithë atë. Supozojmë drejtori i përgjithshëm i policisë nuk plotson këtë atë, po një ditë dy e thu.
Ju keni, po, keni një muaj që merreni me... Kur e këtë gjuar, sa herë kam dalun për këtë punë? Për dy gjana ka bo opozit për doja, për statusin e në punë si civil, cili është një beteje e humbur akoma pa fillu, sepse ka vakum ligjor dhe nuk mund të bëhet efektiv pa akte në ligjor, ju e dini shumë mirë si jurist. Po, unë e di, po me të shof nuk e dini juve. Dini në jo opozicion tjetë, ka në jo po... Unë s'kam pa në tjetë. Po, qarë ka bërë... Qarë ka bërë qeveria... Kritikot kryeministi për qëfar nuk thotë. Të lutem, cili ishte veprimi një minutë, po, atere, më thej që ka bërë opozitë vetëm për statusin në punësit civil dhe për ligji për, edhe për problemet në polici. Qëfar ka bërë tjetër qeveria gjatë tyre kove? Se 20 dit janë, apo jo? Qeveria të njëjtën gjë që ka bën policia, ka bën të gjitha strukturat. Po pra, problemi është çfarë ka bërë, se atëherë opozicioni bëhet ndaj veprimeve të qeverisë. Po. Pra, qeveria ka bërë gjëra të tjera ka përveç bër, këtyre? Ka, i ka bërë në mënyrë harmonike të njëjta gjëra që ka bërë. Po pra, unë e shoh që i ka bërë shumë mirë. Vazhdojnë strukturimin, çfarë ka bërë pra, atëherë është marrë me mori dhe shtyu ligjin e shërbimit civil. Apo jo? Po. Atëre, ne mendojmë që këtë e bëri gabim dhe bëm opozit për këtë punë. Ka bërë ndryshime në polici të cilat ne mendojmë se i ka bërë gabim dhe kemi bërë opozit në këtë punë. Solli sot akti normativ për ndryshimet në buxhet. Ne mendojmë se ka bërë gabim dhe sigurisht ka gjithë ditën diskutohet shumë gjatë. Po pra, pra e shef pra që ka bërë shumë më tepër se kaq. Dakor. Po. Po, okay. Po të merresh me një polic, po të s'po e banalizojmë, po një polic apo krye polic. Merresh një muaj rresh. Po, nuk është, po, nuk është atere, më thuaj, çfarë veprimesh kemi bërë një muaj rresh, jemi marrë me një. Dhe duke e ditë se ai polici është profesionist. Më thuaj, lutem. Është i shkarkuar nga ju. Të lutem. Politikisht. A është rikthy me një? Të lutem, a më the që jemi marrë një muaj rresh? A jeni marrë një muaj rresh? Kush është marrë një muaj rresh? Cili? Ç'a deklaratash ke dëgjuar një muaj rresh ti për këtë? Që në momentin që është, nëse ai ka bën një muaj, po një deklaratë, po një. Po thuaj se tjetër, tjetër. Denoncim në po, prokuroria, po, jo. Po, patjetër. Po mirë, dakord. Po, zotëri Sani, që me emërimin e zotit Ajri keni kontestuar. Emërimin e drejtorit përgjithshëm, emërimin e 12. Atëre, 12 drejtorëve. Të them një gjë. Shkrirjen e gardës. Të themi një gjë sepse ka një problem shumë të madh që me sa duket doni ta kaloni aksionin të, si merresh me një policë. Aksioni i policisë ishte një aksion i rëndësishëm për to lojnat e fatit të çem to. Këtë nuk e keni përmend fare, nuk është një opinion. Po pse duhet ta përmendim? Po. Ti mendon që ka një gjë për të përmendur aty? Ka më shumë ka kjo për të përmendur se çfarë ka aty, çfarë ka aty që duhet ta përmendim. Çfarë ka, si thuti? Jo. Aty ka sepse aty ti thua që ne duhet ta përmendim. Është një aksion, aksion i organizuar. Tani çfarë duhet themi ne për atë? Efekte... Po. Ha. Ishte një gjë e mirë kjo apo ishte po pse opozita është për të vënë duke gjërat e mira për duart trokitura? Mos e di opozitën që duhet bëj urra sa herë bën qeveria në veprim? Opozita s'është për të bërë urra, opozita është për të kritikuar. Po tregon se qeveria ka bërë disa punë. Po kush është, kush tha që s'ka bërë disa punë? Po, ka bërë disa punë të mira. Po ore, po merremi me policinë, po pa, ja pra, ti ke ardhur për të bërë qeverinë tani. Unë po kam marrë për debatu. Po çfarë do debatosh? Ti po do të mbrosh qeverinë. Po mbroj qeverinë aty ku qeveria do ta mbroj sigurisht. Po atëherë të lutem ma mbron tek veprimet që ka bërë në polici. Hajde ti fillojmë. Ma mbro. Patjetër. Atëherë u emërua drejtori përgjithshëm i policisë. Po, hajde mbroj. Zoti Muça të prezantoj kolegën. Është një profesionist me një njerëz që ka dhënë kontribut në polici, një njerëz që është shkarkuar nga ana juaj pa asnjë arsye, pa asnjë shkak të arsyesh, pa arsye politike. Atëherë, ajo që profesionist, ajo që po diskutojmë neve është kjo, që ky njerëz, se unë nuk kam gjë. Po, ne një kaq që pika aq në pika. Po se këto janë kështu, ëh, nuk s'duhen konsideruar, ëh? Po, duhen konsideruar edhe ato. Atëherë, le ta bëjmë, le ta shtrojmë kështu. A jemi neve edhe duhet jemi ne të gjithë bashk të përgjegjshëm për ruajtjen e ligjit në Shqipëri? A duhet ne të kërkojmë llogari sa herë që ligji nuk zbatohet në Shqipëri? Po apo jo? Unë them po. Por unë po them që opozita mos reduktohet sepse jo, ne nuk ka nevojë për opozitë. Nuk po reduktohet o zotri. Atëherë jemi këtu, këtë po bëjmë si opozitë dhe po themi që në veprimin një që bën, shkel ligjin. Le të themi, kriteret për emërimin e drejtorit të përgjithshëm. Janë tre kritere në ligj. I ka zbatuar apo nuk i ka zbatuar? Si mendon? Edhe këtu jeni pothuajse kjo është në nënbashësi aty. Ja gjë e vogël, zoti zoti mund ta prezantojmë dhe kolegët, ju lutem. E lëm dhe po bëjmë urra për territorin. Edison Kurani, gazetar, mi mbrëmë më serdhët. Po nuk është më profesor. Mi mbrëmë në këtë debat që kanë nisur në Zez. Zoti Kurani si gazetar i vjetër i kronikës Zez, pyetja ime është
policia ka impakt më të madh dhe është më ndjellse kur debatohet dhe diskutohet qoftë edhe për një emërim dhe Partia Demokratike e shfrytëzon këtë apo është një gjë normale? Sepse kam parasysh është një kazus në Fakultetin e Gazetarisë që në Shqipëri bën lajm emërimi i shefit të komisariatit të në pikën kufitare të Treurave nëpërmjet është e themi ne atje, por nuk përbën lajm një, po themi një ngjarje sociale shumë e madhe. E kuptoj pyetjen tuaj dhe e kuptoj edhe krahasimin që bëhet me shefin e komisariatit të një pike doganore, si një pikë kufitare. Kufitare doganore, pas për arsye se është krijuar një impakt në popull në vite se është një post fitimprurës. Kjo është shpjegimi më i drejtë për drejt apo jo. Gjithsesi për të kthyer tek pyetja, po? Unë mendoj se lëvizjet e opozitës dhe me në epiqendër zotin Ristani, mendoj se kam përshtypjen është një strategji e mirë fillt, e mirë përgatitur e Partisë Demokratike për të pasur një impakt sa më të fortë në hyrjen e saj të dhimbshme në opozitë, pas 8 vitesh qeverisje, pas një humbje të rënd, mund themi, që patin në zgjedhjet e qershorit të kaluar, kështu që dy argumentet kryesore të cilat lidhen edhe me atë që po ndodh sot në polici, pra statusi në punësi civil, por edhe lëvizjet që janë bërë në polici, mendoj se janë një strategji e mirëfillt e Partisë Demokratike me qëllim që të fitojë një kredo politike dhe ndoshta të ketë për të arritur edhe synimin që ka çdo opozit për të afruar sa më shumë mundësim për të rifituar. Megjithatë, nga ana tjetër, çështja e policisë është shumë sensitive në popull. Pra, taktika që po ndjek opozita është nga pikpamja e profesionale që duhet zhvillojë një opozit, është mjaft e mirë. Pra, synon që të godas në dy pika shumë sensitive për qytetarët. E para punësimi, e dyta rendi. Sigurisht në një situatë më të vonë mund të është edhe trekën që plasohet me çështjet ekonomike. Sa i përket lëvizjeve në polici, unë mendoj se ka një çështje të drejtë të ngritur nga Partia Demokratike, sa i përket asaj që a u plësuan tre kriteret në emërimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Unë kam ndjekur zotin Tahiri që ka pranuar se ka një problem me këtë, madje në intervistë televizive ai ka thënë se unë e marr përsipër si thua mos ka bëj. Po, jo shkelje në ligje, nuk mund themi, nuk e ka shprehur kështu, por tha marrë për si për, si të thuash, dilë të garant. Marrë për si për shkelje në ligje. Jo, jo, dilë të garant, si të thuash, për një emrim të tijë. Në fakt, a i mendon, unë mendoj se ka bërë një zjedhje të tijën, ose të qeverisë aktuale, për të pasër në krye të policisë së shtetit, një drejtues tek i cili ata besojnë se edhe pse ndoshta nuk e përmbush kriterin 3 viteve po themi rresht të drejtuar, më fal, ndoshta ai njeri ka të dhëna të tilla të cilat e motivojnë majorancën e sotme të mbajë premtimin se brenda 300 ditëve do të rregullojë rendin në Shqipëri. Te ku ka bëj zoti Ristani atë? Jo, unë po them çështja e ngritur nga zoti Ristani është shumë e drejtë. Në rast se qëndron fakti i shkeljes së tre kritereve, një sekond, jo, po sigurisht njëri ka drejt. Atëherë, zëri Qafoko, ju e dini shumë mirë se gjithë palët kanë të drejtë. Do të thotë, edhe në këtë rast, ligji, ai që shkel ligji nuk ka drejtë. Tash, në rast për sa i përket shkeljes së ligjit, kjo është pasaj interpretimi i ligjit është shumë i rëndësishëm. Hajde ta interpretojmë bashkë. Çështja e tejkalimit të thuash të qëndrimi strikt tek ligji është edhe kjo çështje për të diskutuar. Ka plot ligje, nuk është çështje për të diskutuar. Ka plot ligje që janë nuk i ka qëndruar strikt te Partia Demokratike në 8 vitet që do me thënë që miqës si ka qëndru Partia Demokratike, së duhet i qëndru e në aspekt. Jo, absolutisht në po them të, po them që nuk në rastin e një emrimi, nuk bese se duhet bërë kaj shumë zhurmë për tre kritere që nuk janë plësuar të tëra, për arsye se kemi të bëjmë një program elektoral që synohet të jetë program qeverisës për të realizuar. Unë mendoj se e rëndësishme është që në rast se do të ketë një më fal që ta përfundoj vetëm këtë. Unë mendoj se është e rëndësishme që ju ti testoni këta njerëz, pra këta drejtues të rinj të policisë së shtetit, por edhe të majorancës në tërësi, ti lini një kohë që mendoni ju të arsyeshme për t'i goditur pastaj në kohën që shikoni se këto premtime nuk po mbahen.
Prishmëria e kam thënë dhe në emision tjetër këtu në televizionin tuaj zoti Qapoku, e njerëzve është kaq shumë e madhe, sa dhe zhgënjimi do ishte shumë i madh në rast se shumë shpejt nuk do dukeshin mos realizimet e majorancës aktuale. Kështu që mendoj që ju e keni këtë avantazh për ta punuar në këtë kështu se ne po fillojmë, domethënë tani po fillon qeveria të qeverisë, sigurisht. 40 ditë ka sot. Sigurisht. Sa të shmë të 40. Patjetër. Dakor. Jo, 40, por në të 40-tat e qeverisës pra është në ditën e 40. Ditën e 40. Dhe 40 lindjes. Është keq ajo. Jo, po tashti ka dhe 40 të lindjes, ka dhe 40 të... Atë e rasoni se ta kuptojnë njëzit atë, e bërë një titre të jo mua. Atë e leta sjelim këshu gjën. Se për juve është shkelja e ligjit, që nga një gjë e vogël, që kjo që ka ndodhur. Jo, absolutisht, nuk e thashë. Po le ta lëmë, se s'ka një shkeli cik ligjin ke drejtori. Dhe ka thënë, do ta te i kalojmë të çështje. Pse? Për arsye se... Se është shkeli e vogël. Është shkelje administrative, themi. Si shkelje administrative? Nuk është shkelje ligjit, apo? Po, dakord. Do me thënë, ose një, si, ka qenë një shaka në kohë përpara. Thoshin që një hajdut që e kapën që i futi dorën në xhep në autobus. Edhe, ama se 200 lekë vodi, po, krasim, siste, po jo, 200 lekë vodi, pra, nuk e, nuk e ka dhe për erë të parë, më kupton, dhe nga kjo doli një shprehje tjetër që thoshte populli, nuk është puna ke 100 lekë apo ke 200 lekë, puna është ke gjesti. Pra, problemi jon nuk është ke. Dakor. Problemi është që po fillon me një shkelje të ligjit. Dhe në rast se ti këtë, apo se e para është kjo, edhe ishte edhe e vogël, përveç që është e para. Po të vi edhe një e dytë para, se un fillim jam edhe ministri jam, sa ti jam marr dorën kësaj pune. E të vazhdojmë me shkelje të ligjit, ha? Pra do të bëjmë mirë dakord që kemi të bëjmë me shkelje të ligjit në emrimin e drejtorit përgjithshëm policisë. Po shkelje ligji ai thotë nuk është shkelje. Kush e ndan? Hajtë argumentojmë bashkë. Kush e ndan? Ai ka moralin Partia Demokratike. Hajde të argumentojmë. Jo, për të argumentuar. Kush e ndan ligjisht këtë punë? Ai thotë se shkelje ligji. Ka institucione? Pra, atëherë ne jemi atëherë sigurisht që ka institucione dhe pra ne shkum prokurori për këtë punë. Po përveç kësaj, jo sumbi. Ne po themi mos harxhoni më energji, e çut në institucione. Nuk po, të lutem, atëherë të lutem në raport se ka një problem vetëm, më lejo pak. Po më thua mua mos harxho energji. Kush e organizoi këtë emision? Unë apo drejtuesi i emisionit? Mos harxhoni energji, themun. Po mirë, më mbyllim bisedën, s'ka asnjë problem. Doni ta lëmë bisedën për policinë, apo doni ta vazhdojmë? Jo, nëse bisedën do ta përqendrojmë vetëm te shkelja e ligjit në emrimin e aty, është e mbaruar me mision. Po ta ndajmë mirë që shkelja e ligjit apo doni një argument që t'ju argumentoj se pse është shkelja e ligjit? Zotëri Sani, ju nuk keni normal. Keni interes ta dini se pse është shkelja e ligjit? Nuk besoj se ju keni ndonjë tani ju e dini ku jep drejtë. Se japim ne. Ju nuk keni iluzion se do ta fusni Edi Ramën dhe Sajmin Tahiri në burg, ë? Besoj të paktën kur e keni bërë këtë padi, e dini që është padi populiste, formale, mediatike, formale. Por nuk është se ju besoni vërtet se do dënohet nga 1 apo 3 deri në 70 burgim, apo jo? Pse mendoni që jo? Mendoj që jo, për arsye sepse kemi një background shumë të vjetër këto 20 vitet e fundit që për dhe për çështje të tjera që kanë shkuar prokurori. Sepse prokuroria do mendoj që e kanë për herë të parë. Po prokuroria sigurisht që s'ka një problem ta shtymë me këtë radhë. Jo, po janë çështje, janë motivime politike që nuk besoj edhe ju jeni të kushtuar që nuk do të ndodhe. Okej, prezantimi tjetër, Flamur Vezaj, gazetari e BC News. Mirëmbrëmje serat. Mirëmbrëmje. Si njëh shumë i mirë i policisë, si kronikës zezë. Zoti Vezaj, kush ka drejtë? Ti si gazetar kronikës, zoti Risani apo zoti Tahiri? Tani unë do ta nis me këtë që ne përpiqemi të bëhemi gazetar të mirë kronikës. Ndërsa lidhem me pyetjen, mendoj që në aspektin ligjor zoti Risani ka të drejtë. Ndërkohë mendoj këtë tjetrën që ndoshta nuk i takon zotit Risani të bëjë oponencën e Ministrisë Brendshme, për shkak se ka vetëm 12 muaj, po themi mos më pak në krye të Ministrisë Brendshme ose brenda rrethit të Ministrisë Brendshme. Dhe qeveria me ku ka qenë pjesë e qeverisë, zoti Ristani ka 8 vite në qeverisë dhe gjatë 8 viteve kanë bënë ndryshime të ndryshme. Ban mi supe, nuk kemi zoti Noka. Jo, këto do të thoja thjesht që mendoj që zoti Ristani është ndjeni ndoshta dhe ka mësuar gjatë kohës që ka qenë në ministri që në atë ministri ku është janë bërë shumë emrime dhe shumë lëvizje siç po ndodhin tani në çdo ndryshim pushtetin në Shqipëri ka ndodhur. Më keq, ndërsa në aspektin e sepse 820 punojës te ish hotel Arbana i kinezve, vetëm ju e keni bërë zotë Po e dini pëse ka ndodhur ajo? Jo, do e të shë edhe një gjë, ndërsa... Po, atere që të bëj me kuivalencë, më thoni një drejtor të përgjithshëm i policisë, i emruar nga Partia Demokratike që nuk ka respektuar
kriteret ligjore. Ja, ta them unë. Zoti, sepse te jo, po diskutojmë. Ta mbaroj dhe do t'ja kthej edhe për një. Ja, ta lëm, më thonë një drejtor përgjithësi. Ta lëm zotin Vezë dhe ta lëm. Dhe në aspektin ligjor them që është dakord, por kjo është ideja që edhe në kohën e qeverisjes së PD-s ka pasur shumë ndryshime, të cilat janë bërë ndoshta edhe në shkeljet e ligjit. Aspekti tjetër që ka të drejtë zoti Tahiri apo s'ka të drejtë, për mua nuk është i dhaja një përgjigje të saktë se kishte të drejtë në emërimin që bëri apo s'kishte të drejtë, por që duhet ndryshuar diçka në polici, ndoshta edhe rëndësisht kjo është ishte nevojshme. Në lidhje me atë se çfarë thatë ju, jam kundër reformave. Dakor jam. Atë në lidhje me atë se çfarë thatë ju, edhe në kohën e qeverisës PD-s është bërë ndryshim drejtori, pastaj është bërë ligji. Kështu që ka pas në kohën qeverisës së PD-s është bërë një drejtori përgjithësor i shtemëruar dhe pas mos themi pak javësh është ndryshuar ligji. Zoti Premçi është emëruar, më pas është bërë ligji. Ka pas shumë procedura që janë ndjekë që në kohën. Që në kohën dhe mos flasim për drejtorët dhe zëvendës drejtorët. Se është bërë ligji thon ju. Është emëruar, pastaj është bërë ligji për të pozicionuar me gradën që kishte. Po në momentin që është emëruar njeriu ka qenë një ligj në fuqi. Jo, ishte me ligj grada drejtues është bërë më mbrapa pasi është emëruar. Kështu që është graduar në kohën që ishte drejtor. Pavarësisht gjërat zhvillohen në momentin që është emëruar, ka pas një ligj që rregullon këtë po thotë që bazuar në atë ligj është emëruar në mënyrë pa ligj. Përveç kësaj, ke edhe rastin, ke edhe rastet e shumë drejtorëve të emëruar. Cila është palishmëria? Do kemi mundësi, do ta ezaurojmë më konkretisht, por ke shumë raste që edhe në qeverisjen tuaj, sidomos në 3 muajt e fundit kanë pas shumë lëvizje dhe shumë emërime pa respektuar asnjë kritik. Një rast që ka shkelur ligjin. Një. Tani historia e qeverisjes PD-s është histori e gjatë. Me ndryshimin e ligjit, shkelje kushtetutë, ka me 10 shkelje. Jo, për emërimin në polici, pastaj nuk ti mund të kesh qejf këtu çfarë dush. Për emërimin, sepse për polici ka emëruar edhe kaldajista. Jo, okay. Doja thjesht ti ja kujtoja 2-3 raste. Po një pra, po se s'di asnjë fjalë. 192. Flet kok. Ke rast në Tiranë. Të rikëthemi pjesën tjetër të emisionit. Qërë. Faleminderit, rikëthemi sërish në studio, ndërkohë më bëjnë shenjë nga regjia që kemi në linjë telefonike me ish drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, zoti Velimi Iftari, po? Mbrëma. Mbrëma. Zoti Iftari, faleminderit që jeni pjesë e emisionit. Faleminderit. Për mua. Zotë Iftari, si i vlesoni ju shkarkimet e 12 drejtorëve të policive në qarqe dhe emërimin e 12 të rinjve? A janë të drejta këto, ju si një njohës shumë i mirë dhe me një kontribut të gjerë në policinë e shtetit? Unë do të daj me ndimin të uaj edhe me gazetarët e pranishëm, të cilë një respektojë për ajsa o thafi. Êshtë e pak diskutueshme që jo vetëm me një ndryshim qeverishë, por dhe në fazat të ndryshme, është domosdoshmëri që jo vetëm në titullarët të veçantë, si që drejtori përgjithshëm i policisë, apo titullarët të tjerë të drejtorive të qarqeve, por edhe në strukturat në nivele të tjera, është mëse e domosdosh që të ketë ndryshime. Aq të tepër, unë, për të dini, tim gjykoj që në këtë fazë, por e di të gjithë se si pësuam situatat, problemet sociale, kriminale në rëndë e tjera, së më zjabën, janë nësër domosdoshme. Po, pse janë domosdoshme në rasin konkret, dhe a është zbatuar ligji për policinë e shtetit, sepse ky është debati sot? Ne kemi eksperiencat të ndryshme. Për patëm në 20 ditë të fundet. Në agrën e partijës demokratike në pushtet nuk do të zjatë në bëjnë histori, por realisht, a janë ndryshuar titula të ndryshëm her pasere, para në bazë ligjëve janë vendosur, në bazë ligjëve janë shkakuar. A ma tjetër, në kohët e fundit, ju e dini fare një gjëve mëna, periudës 8 vjeçare të qeverisës partijës demokratike, para 2005 dhe në këtë vit, janë ndryshuar disa herë drejtuesi kryesor, pra që nga drejtori i përgjithshëm. Çdo fort, këto fazën nuk është e ligj, është parë në vëmendje pozicioni i njërit drejtues apo tjetër, dhe për shkaqe konkrete të individit përkat, nuk e ka rezolvuar ndryshimin si duhet, dhe është lëvizur ai. Pra edhe në rast konkret, është vendosur një person, pavarësisht nga emri që lakohet, i cili
Por mendimin e kuptohet kryeministit për mendimet e personave të tjerë që aktualisht qeverisen, është më i paranueshëm, më i përshtatshëm për të marrë përsipër një mision shumë të rëndësishme. Zoti Byftari, a e ka moralin dhe a ka drejt Partia Demokratike që ka bërë gjithë të zhurmë dhe ka hedhur gjithë të akuza për drejtuesit, sidomos për drejtorin e përgjithshëm, një nga pasardhësit tuaj, zotin Didi? Nuk më takon dhe nuk e kam dëshirën që të flasë nëse ka ose jo të drejtit një forcë politike si që është aktualisht Partia Demokratike në opozitë. Ajo ka drejtët e saj. Por për mendimin tim, nëse do të ma vlerësoj zotëri Sani, ose dhe tjerë, është nxituar, është para koshë për që do insinuatë, sepse kemi të bëjmë me personet që akoma, si i themin e, nuk e kam prej për si duhet karikët. E me gjitha dhe, për mendimin tim gjithmonë, them se janë personat të cilët ka një background të përsaktuar, janë të sprovuar, ka një nivel profesional që unë më klasë shumë gjatë, po nuk e shkoha mbase, që vërtet ata duhet lënë në i kohë faktorë të punojnë. Kjo do tjetë gjitha më me vlerë që edhe Partia Demokratike që ka interesin besoj, dhe janë një gjithë mëjtë, që këti vëndi, në cilë ka kaluar situatë vërtet vështira, edhe prefë së fundi që ta tërsohet edhe në gjithë strukturët e vërtjane, ta lërë këtë polisi, me cilën ka luajtër shumë, ka luajtër keqë, ka luajtër rëngë, duke i shpëstuar njerën në përtjetën, duke marrë nga rruga militantë të ndryshët, edhe duke të bendosët në vëndën e njerëzë profesionistë. Kjo nuk duhet falet. Po, do më falni, zoti Byftari, ju jam shumë dakord me juve që në vëndet e punës të policisë nuk duhen vendosur persona militanta. Thatë këtë apo jo? Po, pa tjetër. Pa, drejtori përgjithshëm i policisë i cili ka qenë komisioner i PS-s në zgjedhjet e fundit, nuk duhet konsideruar një njeri militant? Unë nuk do banere plësisht ashtu. Sepse, nuk është faji Arsan Didit, apo disa personave tjerë nuk po thejë membra, që kuptohet, janë të ingrënuar në këto strukturat që mund t'jenë qujtë të rëdhëqik, të partisë të talifën në rrasë kërkretë, apo të lesejisë nga anë tjetër, apo të një forëse politike nga anë tjetër, që koha i ka të dëruar të jetë të tjilë, unë temë, se qa ju u largua me dhunë në 2005, apo jo, 2006 në skarësi, ata në ditinë. Një djallë me një pregatitët që unë njohë nga afer, se që këmi punua me kohët dështira. Shplagosë. Atere, kur vërtet, kjo rëndë, kishtë nevoj për njerës guzimtarë. Do një të thoni që komisionerët dhe PS-s nuk janë militantë të saj? Përdoni? Do një të thoni që komisionerët dhe PS-s në zgjedhje nuk janë militantë të Parti Socialiste? Nuk janë. Unë për momentin e FNF-të nuk janë të tjerë. Sepse... Qarë është një militantë si PS-u? Janë me një botë të mërëshme, personale që gjykojnë që janë ispalurë gjyku për arsye të mira, pozitive. Dhe në këta duhet i përkraj, nuk janë të gjithë të tjilë negativë që mund të ketë idera të ndryshme, ato dhe i përvojë koha, dhe nëse janë të pa aftë, është tjetër gjithë për tajtë. Po, letë themi, si e masim aftësin e njerëzve ne? E masim me shkollim? E masim me vjetërsin punë? Me qa e masim aftësin? Apo me gjykime subjektive të njërit apo tjetërit? Si matet aftësia? A matet me përvojë? A matet me arsim? Mund të debatoj bashkë sa duash, në të poshë, më thëmë diçka, që naturisht ka vlerë, si janë jetë gjatësis në ponë. Por, përsëri, ajo munges që mund të konsideroni ju, që nuk e ka kohën e mjaftushën për të graduar në atë pozicion. Jo, do ligji, nuk e duane? Të tjera shkaqe, a i personit. E shkaqe, që kërish një personit që e ka gjikur që a i dalë jashtë rrave, policisë. Apo jo, kemi shumë personat tjilë që kanë humur në dërbiti të profesionalin në tyre. Nuk do të vend tjetër, unë e kam provuar, sepse në shërë në rrasi, kur ishe qofte funksionet lasa, shkoj e jashtë vëndi. Shumë pak largohen nga strukturët e policisë profesionalistë. Profesionalistë nuk është kontribut personal, është kontribut i shëqërisë, është i detyruar i shëbej vëndi. Atëre pëse ndohë? Ndohë se të ne kemi politikën të gabuar, ne kemi njëzën në politikë të gabuar, që e gjykojnë personin bi bazat të tjera, arsye të tjera, dhe thonë,
që dishe bërë. Unë kam raste konkrete që dashë dhe basam, dashë rrëth e tjere që ka daru persona, më fali bëshpare, paralisht, nga baktitë, para e ka daru në qartullit, që dhe vijem base faza tjetre juja, që thoni që e ndëshurë gjitha e strukturë e policisë në qartullit. E është për të shkajtë. Shikojmi, vetëm kajtë, doja të mere tje që ose është koha, zote i rëllam, nësëm në paranam. Ka ndodhë që është rritur 5 herë struktura e dërderisë qëndrore. Jeni dhe akord me të fitë? 5 herë, e dizot të atë unë, në kam qenë vetë, me 228 veta kam dërkurë të policitë në përmjet dërderisë përgjithshme. Kur atëre nuk ishim kajtë sa imi sot, ishim me 14.500. Edhe më shumë. Por është ajo që na e thonë, regula, na e kërkon edhe zbatimi të tyreve në fushë kriminale, apo në fushë atyre të mbëjtë rëndë, që piramida e policisë do tjetë me bazë nga poshtë. Na e kanë thënë edhe komisionerë të ndryshumë, të evropian që kanë ardhë para nesh, kur kanë bërë kurse, kur kanë bërë trajnime të ndryshme tjera tjera. Nuk do të gjatë. Që është është rohë, ne e këthëm të kundër strukturën e dërndërinë përgjishme. Pra me bazë nga sitë, e kundër, pra maja ose piramida u bërë shumë e madhe sa nuk jetë bazë. Na e dhe këtu janë e do të defekte, që unë e kam drejtë fejme dhe e fejme dhe sot, që duhet një herë mirë që një profesi fa edhe gazetari që kemë aty drejtë për drejtë, po e afon gjithë në ratë të tre. Po, zëtë Misani? Jo, unë kam vetëm diçka që si njeri që keni punuar në polici, unë besoj që duhet jeni ndjeshëm ndaj ligjit. Dhe unë besoj që një emrim i bërë në kundërshtim me kriteret ligjore, unë besoj që është një akt që ne duhet të adënojmë që ofë dhe moralisht. Jo më që është i dënushëm ligjërisht. Në rrasë se emrojnë njerëzit në kundërshtim me kriteret ligjore, unë besoj që për juve duhet jetë një sensibilitet i shtuar. Jo... që ndërët një natërishë dhe fajt tika. Po jam thoni uve mua, ligji thot që të emrohesh në drejtu si lartë i policisë shtetit, pra drejtor duhet t'jesh me shkollën e akademisë policisë, duhet t'jesh përmbi 3 vjetë me gradën drejtu si parë, dhe duhet t'kesh 16 vjetë punë në policinë e shtetit në 20 vitet e fundit. Në rrasë nuk i plëtson këto kriteret, a është kele ligji? Në rrasë nuk i plëtson këto kriteret, ne a duhet a themi këtë? Si me ndoni, apo t'a kalujem këtë rrasë? Unë gjikoj se nuk besho e për të letër strikt këti momenti. Nuk besoni që? Ja, që duhet letër strikt. Mund të angreni pak zërën, lutën, zëtë miftarë, mund të angreni pak zërën se pak digjoni në studio. Po, jo, e kam... Po, dhe njeri lutën? Po, në një tim. Po? Nuk është rasti konkret, me gjithë të ndryshime që përkërkohen, të që ndrojët kaj që preqisë si rasti. Pra, për këtë rast të ashkelim ligjit të një. Duhet të asjel dhe një eksperiencë që kam në Francë. Që e ka konkrete. Një ishë kolegu jonë, Didier Culcio, nuk vinte nga këto kërkesa që ka edhe ligjit të rekizën në shive të vetë, pa e marrë në emrë konkret njëra. Ka edhe të tjera, së po temi. Pra, e gjikon situatët politike, sociale, e kërkon të problemet të tjera që janë prezenta në vend, që në base një person, si që mund t'jetë dhe kjo i sotit, jetë shumë i vlefshëm para të përshëm. Me gjithë se shkelet ligji. Pra ligjin t'a lëmë sepse ne mendojmë që është shumë i vlefshëm. Po kush e gjykon vlefshëmërinë, e gjykon Rama? Kush është etalon i vlefshëmërisë? Rama është? Berisha. Jo, është ligji. është ligji. është ligji. Po jo, pse zëra mëngoj? Jo, zëra mëngoj, se nuk e mëroj Berisha. Kush e ndanë? Po tani mbarim rastet e emrimeve për të lutem, kur ishte kryeminist Berisha? Është emëruar apo jo në kundërshtim me ligjin? A duhet të qëndrojmë në këtë pjesë apo s'duhet të qëndrojmë apo ta lëmë këtë radhë? Shumë jo, nuk e lëmë çu se ka shkruar ligjin. Po më thoni diskutoj, nuk do të them që ka shkruar ligjin. Po. Zotë Gjakov, lejo edhe pak, zotë i sare gjithmonë. Pjesa, vetëm koha, e periudës që qeverisit atje demokratike po marrë në fjeshtë. Shëndodhe me Ahmet Premqin, pëse u largua? Shëndodhe me Pjetrin, pëse u largua? Ju lutem ngrijeni pak zërin, ju lutem se pak të gjoni në studio, ju lutem zëtë i mështë. Janë ngruar disa herë drejtorat e përgjithë të policisë. Në menet përkasa të ligjit përfakot se në qko dhe në qëfor mund të largohet
teritorit për gjithë të Volcis. Pra, ka gjithë me që përdridhe një gjithër buri dhe të kaloni sa ke ameti këtë tjetëri ke i ke kjo. Në këtë rast, shke ligje, apo të shke ligje, ka që ashtë? Në atë rast të shuaj, apo të mos, me që përmendet ligjen, edhe ju vetë, si i gjukone, apo pse duhet të nështu, pra, ja që ka, pas ka e rastet që, anash ka lehet dhe kërkesa tila. Okej, Zoti Biftari, unë të falenderoj që ishe pjesë e emisionit. Shpesoj të takojmë sërish në studio të. Ka thonë në një në Shqipëri në herë që... Miru pafshim në atë mirë. Jo pështë mirë, falendej. Dhe ju, kure keni shkel ligjin, keni thonë në herë që kemi shkel. Me qenë se jemi ke ligji, me leo të kthejmë pak në të shkuarën e afërt, në kohën kur Zotë Ristani ka qenë në kryet Komisionit Qëndorë të Zgjedhje. Kjo ka të bëj me besushmëri në raportet e Zotit Ristani me... Nuk e kemi thirrur si ish-kryetar, po flasim për ligjin. Kështu që unë jam i detyruar t'i referohem sepse ka të bëjë me besueshmërinë e Zotit Ristani në raport me opinionin publik. Lidhur me shkeljen ose jo të ligjit. Jeni akuzuar nga ish opozita se keni përmbys rezultatin e zgjedhjeve dy herë radhazi, vitin 2009 dhe në vitin 2011, në tavolin. Në vitin 2009 nuk keni pranuar për të që të hapë një kutit me gjithë kërkesën e dy antarëve të KQZ-s, dhe në këtë rast, ishte i detyruar, dhe hapë e kutit ishte i detyruar. Në 2011 i hapët kutit dhe kërkuat sa letra aty dhe i këthyt në vota dhe përmbyset rezultatin. Si hapëm sa letra? Gjetët sa letra aty, sepse... Kuj gjetëm të letra? Ja të themun. Procesi kishë përfundu. Në syt e... Po tani më thuaj çfarë gjetëm, çfarë ishin këto letra që gjetëm? Më le pra ta themun që ishin ato letra. Ka të bëjë edhe kjo me besueshmërinë, pastaj ju mund ta shoh. Po çfarë letra ishin? Për mua unë mund t'i quaj letra tani dhe do ta shpjegoj sepse. Letra ti dhe jo vota. Do ta shpjegoj. Ndërkohë që 4 vjet më parë në këto palë zgjedhje ato ishin quajt të pavlefshme. Po megjithatë më ngjoj herë, 1 minutë 2 kam shpjegim. Në pranë 2011-ën kishte përfundu procesi, përfundoi live në sytë të gjithë opinionit publik, të ambasadave të huaja, dhe doli fituesi. Në përfundim të këtij procesi ju ndryshuat rregullat e lojës, që është e palejueshme. Cilin rregull ndryshuan? Do ta them unë. Që fletët e votimit, që unë t'i quajta letra, sepse për mua janë paligjshme, të hedhura në përkutitë e tjera, u kthyen të ligjshme. Po ku është ajo? Ku është e thënë që fletët e votimit në kutitë e tjera janë pavlefshme? Pse 4 vjetë më përpara ishi qytë pavlefshme? Ishi qytë pavlefshme? Tani, të bësh debat ligjor me mua, e njëf ligjin. E njëf ligjin, nëse kam kërtu. Më thuaj, si ishte regulli dhe si u ndryshua nga? Regulli është që hapen kutit tu është. Si regulli? Kjo është kutia e për kryetar bashkije. Kjo është për këte, kjo është për atë. Kjo është për kryetar bashkije. Kjo është regulli. Ku është i shkruar këtë regull? Është i shkruar, sepse është i shkruar. Ku është i shkruar? E ke lexuar ndonjëherë? Shiko, ti mendon se duhet shkruhet gjithçka që edhe kur shkon në punë Zoti Ristani del me kamen e djathtë, i bie nga kjo rruga. Njerëzit kanë logjikë më zotri. Flasim për rregullat vendosura me muhabet apo me. Jo, po ka edhe marrveshje në zbatimin e rregullave. 4 vjet më parë kjo lloj vote, po një gjë deri në fund. Se nuk e bën dot të debat me mua. Jo, e bëj këtë debat me ty sepse megjithatë e di që në fund do të thosh gjykata. Po rri këtu te KQZ. Mos shko te kolegji, rri te KQZ. Problemi është që nuk e bën dot të debat me mua se nuk ke njohuri të. Vazhdo me policinë e shetit. Po tani nuk e di se sa i ka njohuritun. Po nuk duket që nuk i ke. Po duket që nuk e ke. Po kjo, për të kthyer ke personale, sepse kjo do të nxjerr juristin dobët. Për të kthyer ke policia. Prit ta përfundoj këtë. Tani kërkove, prit ku është pa besueshmëria. Kërkove kutitë e tjera. Kutitë e tjera gjatë asaj periudhe një javore i runte policia jote atje në Lundër. Po. Si policia ime, mos. Policia e që Bashkim, nuk ishe policie, ishe kryetar KQZ. Kryetar KQZ. Keni qenë militant i PD-s ju në kryet KQZ, sot e i tani? Ja, kam qenë i pavarë. Tani pse i deputet i PD-s? Sepse mendoj që kjo politik i shërben vëndit dhe dua dhe unë t'i shërben në përmjet saj politike. Jo, pyetjen mund t'a bërë që... A është një taj gjë që... A është një taj gjë që zoti ditë ju e akuzuat si komisioner dhe tani është... Vërë pra se tu, te përgjëm, jo t'a shërë, si vjen një. Ti përgjëm zotë një sa dhe jo. Ti përgjëm zotë
Nisa për juve. Ku e kisha? Zoti Brahim, ja po të them unë, zoti Brahim, jo. Ja po të them. Sa po marrot punë KQZ? Ka lut zëri ministri i qeverisë po patjetër. Po të njëjtën gjë, pas ka bëu zoti Didi. Ku do të shkojë ai Didi? Zoti Brahim, ke larguar nga. Nga puna zotri. Jo, ta po Brahimi, ku shalom. Ja ta Brahim. Ti ke larguar nga puna. Ja ta shpjegoj unë zotri. Ja pra ta shpjegoj unë. Po edhe një herë, si tari theksoj, pa besueshmëria, qeveria e PD-s runte kutit në lundër. Ku ta di unë se nuk ka pas ndërhyrje në kuti? Ato kodet e sigurisë mund ndryshohen sa herë dojeti. Po mirë, pra, po të kjo është vari me lëshit ujkut. Ja, maroj procesi, ja, zotri, u mjëllë procesi, fitoj ajë që fitoj. Dakot, më thuaj ti mua, kur të bëhen zgjedhjet mas një viti e gjysëm, cila polici do t'i ruaj? Kutit? Po. Ta themon cila polici, se ti menon që je jurist, dhe sa në disa diskutime, jo, unë jam i shkenca e egzakte, dhe në disa diskutime, në disa diskutime, një jurist. Okej, okay, okay, nuk po them si puna jote, nuk e kam fare për për rashum. Pra ja, kjo do logjik. Kush do t'i ruaj? Ruhen zotri kutit, sepse procesi kontrollohet nga të dy palët politike. Po në zgjedhjet e kaluara politike, ja t'rregoj. Kur të shkojnë lundër kutit, ka marrur procesi. Po kur të shkojnë radhës tjetër, kush do t'i ruaj? Ku të shkojnë në lundër ka marrur procesi apo jo? Po jo se s'marrë procesin, jo, se nuk e njeh procesin. Procesi fillon i kontrolluar nga dy palët politike. Nuk e njeh procesin. Ore tani, kjo është nuk e njeh, thotë. Po nuk e njeh, pra, nuk e njeh. Po e njeh më mirë se ti, pra, se ti s'më njeh mua. Zoti Sani, mund të përgjigjesh një pyetje? Ti ke qenë atëre, nuk është e njëjta gjë zotëri, sepse un para se sa të emërohesha në detyrën që kisha, nuk kam pasur aktivitet politik. Dhe jam emëruar si ministri i brendshëm. Jo, në detyrën e kryetarit të KQZ-s. Kemi edhe zotin zëvendësminist. Kemi edhe zotin Celibashi, kështu që mos shuditë. Unë nuk kam qenë i angazhuar politikisht. Kurse sot un jam i angazhuar politikisht. Njeriu që po flasim e ka të ndaluar, po jam pra ta thash unë se s'm pëlqen PS-ja, jam pëlqen PD-ja. Kurse njeriu që është emëruar, njeriu që është emëruar, kjo qeshara, njeriu po s'është qeshara, kjo jeni, ke përmbys rezultatin, ke shkaktuar tronditje. Njeriu që është emëruar, njeriu që është emëruar në krye të policisë e ka me një nga përgjegjësit e ndaluar demokratike. Më dëgjoj më zotëri, jo. Je ti, ta di shtë punë. Te bela. E bela, thot. Së është bela, kjo. Po, është bela, se duhet më dëgjosh për ato gjëra që nuk i di. Njeriu që është emëruar. Njeriu që është emëruar. Ora, unë merrem vesh me ty me 10% mes me këtë gjë. Po mirë, dakor. Po se po thu nuk e di, se po merresh. Njeriu që është emëruar në kryet policisë shqiptare e ka të ndaluar me ligj, e ka të ndaluar me ligj që të jetë njëri politik. Dakor? Po. Ash. Tani, përpara se të emëroj, domethënë tani në zgjedhjet e fundit, ka qenë komisioner i Partisë Socialiste. Po s'është njëri politik. Një civil, ore politik, është, ore politik quhet ke një TSR merr pjesë forume. Po pra po. Është kështu apo? Njeriu spekulon tani politikisht. Një njeri civil që ka një TSR ka njeriu atyre. Sipas ligjit, njerëzit që emërohen në komisionet e zgjedhjeve janë njerëz që propozohen nga partitë politike dhe janë njerëz të besuar të partive politike. Tash këtë e dim gjithë apo s'e di? Siç e dim gjithë që ti ishe militant i PD-s dhe the shkollat e PD-s apo shkollat e PS-s, është e njëjta gjë. Tani mos përdor dy standarde. Jo, është e njëjta logjik. Siç e din gjithë se ti ishe militant i PD-s, edhe ai paska qenë i PS-s. Kur kam qenë militant i PD-s? Po ja, pra, sa le detyrën ikë zëvendësministri i PD-s? Je deputet i PD-s. Tani nuk erdhe nga hana ti që erdhe ti shteri diçka të vogël për të thytë policia. Se atë po ja akuzon se paska marr pjesë në komision. Sepse ai nuk ka pas asnjë aktivitet politik për të kthyr. Ky është aktivitet politik ose është aktivitet politik? Është përfaqësim. E ka luan temën. E ka përcuan temën. Do të jetë. Bashkë me korrupsion. Po, pra ti e di shumë mirë se është. Zoti Ristane. Shiko, për ta mbyllur më fal. Për ta mbyllur argumentin e zotit Didi është e qartë që kriteret nuk janë plotësuar. Pra është shkelur ligji. Pra shkelur ligji. Por kjo është marrë përsipër nga zoti Tahiri, ministri i Brendshëm. E thash më parë, do ta them prapë. Ka një mundësi të mirë për mazhërancën e re që të vërë në provë një drejtues policie që e mendon të aftë për plotësuar premtimi elektoral që brenda 300 ditësh do të rregullohet rendi. E lëm këtë pikë sepse ju ja keni çuar prokurorisë dhe ju tani duhet heshtni. Pra, në moment që ja keni dërguar prokurorisë së përgjithshme dhe ose të Tiranës që të merret me të përcaktoj lishmërin e emrimit dhe të marrë masat, ndoshta dhe me burgim që ju keni kërkuar duke i referuar nenit të kodit penal,
çështja tani shtrohet për ta lidhur me emrimin e ditit dhe me situatën e rendit. Unë do t'ju pyesë në mënyrë të drejtë për drejtë. Si është situata e rendit sot në Shqipëri, në këto 20 ditë qeverisje të Partisë Socialiste, sepse ju duhet keni një qëndrim si opozitë, dhe si është kjo situatë në raport me periudhën të paktën e vitit të fundit që ka drejtuar Partia Demokratike, pra nga vjetë në shtator dhe në si vjetë në shtator. Mendoni se ka problemet të ngjashme në këtë dy periudha dhe kush e ka fajnë, mendoni ju, pra kush është shkaktari kryesor që ndodhin atentate, vrasje me pages, krime të organizuara, krime nga më të shëmtuarat me djegje dhe nga më përsudnime të ndryshme që ka ndodhur në jug dhe në Tiranë, pra vrasje të drejtuesve të policisë, vrasje të ndryshme, ndërsa nuk dua të komentoj këtu fare krimet në familje, vetvrasjet dhe dukuritë të tjera të cilat lidhe me krimet e pasionit, këto nuk u marë për sipër që t'i komentoj, as t'ju a kërkoj ju t'i komentoni, por vrasjet e tjera që ka ndodhur dhe po vazhden të ndodhen, ku është problemi si pas ju shërës e Terisane? Problemi është tek... Unë e kam një përgjigje, po duat ju pyesë. Problemi është tek ata që... Problemi është tek ata që kryen krimin. Kjo dihet, po në them... Kriminaliteti, po, sigurisht, kriminaliteti nuk zhduket asnjëherë. Kriminalitet ka kudo. Apo, ne nuk folëm për zhdukje. Atëherë, kriminaliteti përpiqet shoqëria që ta shmangi dhe përpiqet në përmjet levave të veta, të cilat nuk janë vetëm policia. Pa dyshim. Pra, kriminaliteti është pasoj dhe e zhvillimit të shoqërisë, e nivelit ku është e gjithë shoqëria. Dhe ke kriminaliteti nuk ndikon vetëm policia, ke kriminaliteti sigurisht ndikon e gjithë drejtësia, ke kriminaliteti ndikon politika, ke kriminaliteti ndikon shoqëria civile, ke kriminaliteti... Do më në shdo element i shoqërisë ndikon që të uli kriminalitetin. Dhe në terma më konkrete, ku... Në terma më konkrete, ne kemi aq kriminalitet sa në atë shkallë zhvillimi që ka shoqëria shqiptare. Tashi, termat konkrete nuk kemi si do t'i krahasojmë, se për shembull krim në familje ka pasur, ka e thash se anashkalojmë atë. Po pashu, aksidente në rrugë ka pasur, ka edhe do t'ket. Aksidentet janë pjesë e fajit e përgjegjësisë së qeverisjes. Kur shkoi 80 vrarë në vit, e shpallët si Partia Demokratike e shpallët si suksesi më të madh dhe ishte real. Kur shkoi 150 po e fshinin të quat 120. Tani, fajnë rrët para ka policia këtu, nuk e ka gjukata e tjere tjere. Dhe zbulushmëria e zbulushmëria 200%, nuk mburet me zbulushmëri, së është turpa jo. Kemi 20 vjetë, 200% zbulushmëria e krimi. Zëllërisani, duhet të qëndrojmë këtu. Ku do një të qëndroni, konkretisht? Kur shkoj 80 vrarë në vit, Partia Demokratike dhe Kryeministri Berisha tha, kjo është arritja me madhe, që është reale. Kur shkojnë 150 vrarë në vit... Nuk... Numri krimeve... Dori të mohoni këtë, të lutëm, më hëve ato tashkim, po jo mua këtë... Një sekundë, asë kush nuk e... Duat, shiko... Filluat, jo ishe 119, jo 135, a 150 vrarë në vit, Zotir Isan, dhe kjo është turp, është turp. Zotir Isan, a mund të pyes në këtë pikë, më falë, një sekundë, për ta mbyllur, më falë, nëse duhet të mbyllur pyetja. Zotir Isan, mendoni që turpet varen nga historia se sa krime ndodhin në një vit. Po 150 vrarë vit dhe 300 nga aksidente, që të i themi më në policisë? Që të i themi më? Kjo është situatë alarmi, kjo është... Dje i pati aksident me 4 vdekur. Po turp është edhe, edhe jo është turp. Pra nuk krasohet edhe 5. Pra nuk krasohet në këtë form. 5 vdekur, turp është edhe jo. Po jo, nuk krasohet në këtë form. Ullet numri është sukses. Të lutem, po jo, pra nuk bëhet këshu debati se unë kam thënë njërë që ullet numri është sukses, ngrihet numri së sukses. Po referoju dilë në Amerikë, a i të vete në shkollë dhe të vretë. Po të lutem, nëse ka rësë në Amerikë, nëse kemi gjërë dhe njërë. Po jo, pra, a të vete, shikohë në Suedi, të delë atje dhe të në Finlandë, kur ndodhi, që vajti me automatikë. Zotë Risani, nuk është kjo tregusi. Nuk është kjo tregusi. Nuk është kjo tregusi. Filove të përgjigje e sasaj 820 polisë të hotel Arbana. 820 polisë e hotel Arbana, vetëm i mund të shpjegoni. Nuk e di se si do të jepi të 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 820 lutem se po kërceni të treci gjela kote për i dhe. Hajde gjela, hajde. Bile 4 dhe me juve, se ju dhëtë mbani dhe një loj panësie si drejtu si emision. Së sportisë së sportisë. Jo të pyesni, po... Jo duke ju kërkojnë një një përgjigje në të shi. Publicitet e këtemi në pjesën tjetër. Përre buzë.
26. Partia Demokratike ka komentuar çdo drejtues të ri të emëruar, por më shumë ka theksuar emërimin e drejtorit të përgjithshëm dhe disa drejtorëve. 27. Sipas Ristanit, Artan Didi dhe Niko Brahimaj janë shpërblyer si vjedhës me dhunë të zgjedhjeve parlamentare të vitit 2001. 28. Sipas Partisë Demokratike, Didi s'ka mbaruar Akademinë e Rendit, nuk ka shërbyer për 3 vjet me gardën drejtues si parë pasi është larguar me gradën kryekomisar. 29. Sipas Partisë Demokratike, Didi nuk plotëson kriterin e detyrueshëm për 16 vite punë në polici në 20 vitet e fundit. 30. Ristani theksoi se Rama e Tahiri nuk njohin ligjin, por duan të jenë mbi ligjin. 31. Sipas Ristanit, parimi një shtet një polici u kthye në një shtet një bandë drejtuese e lartë në polici. 32. Sipas Ristanit, ndryshimet në strukturat e policisë cënojnë drejt për drejt strukturat më të rëndësishme të policisë. 33. Partia Demokratike ka përdorur argument që kur erdhi në pushtet në vitin 2005, nuk e shkarkoi drejtorin Bajram Ibraj. 34. Sipas Partisë Demokratike, edhe Ahmet Prenci dhe Hysni Burgaj kanë qenë drejtues të policisë gjatë qeverisës së Partisë Socialiste. 35. Një nga akuzat më të rënda të Partisë Demokratike ndaj Ministrisë së Brendshme është edhe për ndërtimet pa leje. 36. Ristani ka theksuar se po përdoret policia për të goditur gjoja ndërtimet pa leje. 37. Sipas Ristanit, Ministri Tahiri dhe Kryeministri Rama po përdorin policinë për interesat e tyre. 38. Deklarata erdhi pas prishjes së godinës peskaçe pranë Fakultetit Ekonomik. 39. Ristani ka cilësuar gabim për fshirjen e policisë së shtetit në prishjen e ndërtimeve pa leje. 40. Sipas Ristanit, policia po përdoret për prishjen selektive të ndërtimeve pa leje. 41. Sipas Ristanit, Kryeministri Rama dhe Ministri Tahire po kishë përdorin policinë. 42. Partia Socialiste dhe eksponentë të qeverisjes kanë hedhur poshtë akuzat duke dhënë argumente për reformën në polici. 43. Partia Socialiste ka komentuar se policia do t'i nështrojt një reforme të thellë për shkak të rritjes e shkallës e kriminalitetit. 44. Në programin e saj, Partia Socialiste cilëson se synimi i qeverisjes është rikthimi i sigurisë dhe garantimi i rendit publik. 45. Lufta ndaj krimit të organizuar, terrorizmi dhe trafiqeve do t'jetë një nga synimet e punës së policisë. 46. Një argument të fort për shkarkimet e bëra është edhe dekonspirimi i aksioneve të policisë. 47. Ministri Tahiri ka folur me tone të ashpër për raste ku policët lajmërojnë trafikantët për aksionet që do zhvillohen. 48. Partia Demokratike ka cilësuar gabim të rënd bashkimit e gjitha policive në një superpolici. 49. Për të gjitha akuzat, Partia Demokratike ka kërkuar interpelancë me Kryeministrin Edi Rama. 50. Një grup pune në Partinë Demokratike po punon për një raport dhe pyetjet që do t'i drejtojnë Kryeministrit Rama. Faleminderit, i themi sërish në studio, po, zoti Vezaj? Faktisht, atë kthehesha prapë tek emrimet, sepse po flisja diçka dhe po më ndërpret. Ideja ashtu, doja t'i kujtoj zotit Ristani për emrimet që janë bërë mas 2005, që në atë kohë besoj ka qenë KQZ. Ke rasin e Bernard Qaushej në fjerë 2005, është rikthyen detyrë pa u vlerësu, pa u kriteret e gradës, vjedhërsisë në punë e tjera. Rasin e Mërgim Hoxhës në Lezhë, Shpëtim Baçit në Gjirokastër, Morrem Furrikut në Lezhë, në drejtorinë e Çarkut Lezhë, erdhi më mbrapa, erdhi po themi nga shkolla ushtrisë, mësues kishte punuar kohët e fundit dhe u rikthyen detyrë si drejtues policie. Ke Veli Haklajt në drejtorinë e informacionit, që erdhi nga Skushi dhe u bë drejtues i lartë në policinë e shtetit. Kështu që kanë pas shumë emra në kohën e PD-s, të cilëve ndoshta juve nuk i dini se nuk i keni qenë atë kohë ministri të brendshme, por këto ndodhin gjithmonë në Shqipëri ku ndrohet rotacioni i pushtetit. Kështu nga kjo anë. Dakor. Atëherë për këtë them që ndoshta s'duhet të kishin aspektin. Çështja është kjo që në rast se në kohën e PD-s është bër
një gabim i tillë, le të themi. Mendoni që kjo e justifikon faktin që duhet bërë akoma? Dakord, por kur ju nuk i keni rregulluar këtë problem, kur ju nuk e keni rregulluar, po themi për 8 vjet këtë pra, problem me drejtuesve të policisë. Me që ne nuk tani, i kemi rregulluar. Tani ka moral që dalish dhe ti kërkosh tjetër, te bëje ti tani sapo erdhe për 40 ditë. Ka moralin që ta kërkoj këtë. Po ishit në pushtet 8 vjet zotëri Stani dhe për 8 vjet nuk e ndryshuat dhe nuk e rregulluat këtë gjë, si po pret për 40 ditë rregullohet. Kjo është ide. Jo, jo, një minutë, se nuk po. Pavarësisht po emrave konkret për cilët janë njerëz nderuar, por po flas emrat konkret cilët nuk është respektuar kriteri. Diskutojmë, është një rast që bëhet në një moment të vetëm. Pra nuk është puna duhet të pres 40 ditë apo duhet të pres 3 muaj. Emërimi i palishëm është i palishëm që në momentin që bëhet, mas 10 ditësh, mas 40 ditësh, mas një viti, prapë i palishëm ka për të ngjitur. Dakor, jeni dakord me neve? Nuk kam të pres, domethënë që unë të pres edhe të shoh. Ora ti mund të ngjesh, unë nuk i di këto raste dhe me vërtet nuk i di se nuk kam qenë dhe nuk jam marrë me to. Po e marr që është ashtu si thuti. Dakor. Dakor të shasur si tuti, e lehtëson kjo faktin që me që 7 emrime atere që kanë bo me të padrejt, du të bojnë 7 tjera kësa radhe po me të padrejt. A keni moralin? Dakor, këtë po e zëmë se dhe nuk e keni moralin. Po gjithse si jemi opozita e këti vëndi, ja? Por që duhet reformuar jemi policia, opozita e këti vëndi, jeni vedishëm edhe ju jemi opozita e këti vëndi, dhe derisa jemi opozita, derisa jemi opozita, ore ju thoni tani që një përën ti bëngorën, pa, unë ka, do me thënë, opozita e vëndit të lëri që të shkenet ligjit, sepse ti thuj që ti se ke moralin, sepse angre i milion shuplaka. Dhe me që ti angre i milion shuplaka, ta që i shdo veprim që do bëjon, ti nuk duhet flasësh. Kështu këtë doni. Ai nuk e kam shkel ligjin, ai që e kam... Ore, po nuk është puna me të thënë, ti zotri. Meri, po, shiko, po të jetë puna që qoja emisionit, nuk e... Qoja institucionit, nuk kemi se bëjmë debat bashkë. Mu bon përshqipje një gjohë. Tani, e ke le... Jep të drejt vetës në gjdo moment, për gjdo gjohë. Po, mu më qëpar më the, ku ndodhin këtë që zë, u hapën su, hapë, shkojnë në kolegj dhe vendosi gjukata. E ke qunë gjukata, vla, dhe leja gjukatës tani. Dakor, ja me lë mua, dakor. Mos të bim fillit me ivrin. Po, dakor të lë. Bile së fat një gjohë, që para prakishtë, po staj. Të thash, në 2009 nuk hape kutit, 2011 një hape, në cilin, për të njëtë atë rethana paka shumë, në cilin rast ke shkel ligjin, zotë Ristani, 2009 apo në 2011? Jo, e talëm policinë, do me me... Jo, vetëm këtë pyti e kisha me rast. Në asë njërin nga rastet. Ke bo dy veprimet kunder të në të njëtë pushtë. Në asë njërin nga rastet, sepse ka një problem. Do me thënë, Komisioni Qendrori Zgjedhjeve vepron si organ administrativ dhe çdo veprim i Komisionit Qendror Zgjedhjeve kalon patjetër në filtrin gjyqësor. Pra, çdo veprim që bën dhe vendim që merr Komisioni Zgjedhjeve, çdo vendim që merr Komisioni Qendror Zgjedhjeve u intereson palëve, kalon në filtrin e gjyqësorit. Në të dyja rastet, dhe në 2009 dhe në 2011, vendimet e Komisionit Qendror Zgjedhjeve kanë kaluar në filtrin e gjyqësorit dhe gjykata është shprehur duke i lënë në fuqi si vendime të drejta dhe të marra mbi bazë dhe për zbatim të ligjit. Dakor, flisim për këto gjykata. Atëre, do thoni që dhe gjykatat nuk bëjnë. Jo, më fal, po flisim për këto gjykata që deri dje. Vendimi i gjykatës natyrisht që konsiderohet i ligjshëm sa gjykatë, por që ka qenë skandaloz dhe i padrejtë. Se thuti, ëh. Sepse gjykata nuk merr gjithmonë veprime të drejta, quhet i ligjshëm. Është nivel që nuk më përgjigjet dhe s'ia vlen të merrem me këtë. Nuk mund të përgjigjesh sepse kështu ta ka qefi ty. Po mirë. Është po të pyes unë Zoti Kurani? Zoti Risani, unë dua të mbeten në çështjen e policisë sepse është shumë sensitive për qytetarët. Jo, për këtë jemi sot, për policinë, kjo është tema e gjykatës. Unë dua të ndalem pak tek çështja e asaj që ndodhi dhe në KQZ ngriva-shkriva, por në rastin e policis, edhe aty kështu po ndodhë, po ngrin dhe po shkrin në sektorët. Për shumë, kemi rastin e policisë rrugore, u shkri komisariati, në fakt nuk u shkri, sepse ata u rikëthyrë në detyrë, 80% pak në një rikëthyrë në detyrë, gjë që unë mendoj se ju vetë si opozitë, ju jepet e drejta, keni dhe luksin, por nuk keni ditu të shfrizoni, ti kërkoni llogari majorancës, se përse e bëri këtë akt, pra bëri një shkrirje të bujshme dhe bëri rikthim të heshtër, gjithë cilën e din të gjithë njerëzit, dhe me gjithë të, ju si opozit keni heshtër. U bë shkrirja e gardës së policisë, e gardës së republikës, më falë. Garda e republikës... Nuk është bërë. Akoma. Oke, është marrë vendimin. Është ndryshu struktura e policisë shtetit. Sekond, është marrë një vendim, i paralajmëruar, i publikuar nga zoti Rama, Rama i kështë të në pushat që dhe bënd të këtë gjë,
dhe ky vendim është tipik politik, për arsye se ishte deklaruar nga mansharanca aktuale që do ta shkrinte Garden Republikës për hir të 21 janarit. Pra ky është vendim i motivuar politikisht, që do thotë është haraçi që paguan Garda e Republikës, punonjësit e Gardës së Republikës për atë që ndodhi më 21 janar. Okej. Okay. Edhe më fal, edhe për çështën, se nuk mund të bëj vetëm pyetjen tani pa e argumentuar apo jo. Zakonisht bëhet analiza pastaj pyetjet. Po pikërisht, pyetja pastaj analiza. Është një pyetje me analizë brenda, absolutisht. Kush është pyetja? Po rendisin fakte. Jo, pyetjet jam duke i bër, sepse kanë një argument, çështjen e shkrirjeve. Pra, Garda e Republikës prap po shkrihet dhe po paguan si thua haraçe. Ju prap keni heshtur. Jo, s'është e vërtetë. Tashti, jeni marrë me Zotin Didin, keni për jo, të Zotin Musha, po merë një muaj dhe në Gardën Republikës, tuaj se nuk keni marrë. E keni gabim. Shkrijet Saefe, sektori antikrimit ekonomik dhe financiar. Për mua, veprimi më i rëndë që ka ndodhur. Për mua, ok, nga unë në vitet që kam punuar drejt për drejt në drejtimin e skuadrave të gazetave në sektorin e kronikës, kam vërejtur në kontakte që kam pasur me drejtues e Saefit në Tiranë dhe në rrethet, se pozicionit tyre ishte kyç. Kishin një, domethënë, operacionet e tyre dhe me infiltrime që bënë, ju i dini dhe më mirë, ishin të atila që arrinit kryoni një produktivitet dhe sot, në, dhe sot që në flasim, policisë. Sot që flasim s'ka kush e jeton krimin ekonomik, pikërish, se se ka shkrir një sektor të tërë. Edhe këtu ka një të themi një vaktësi nga ana e opozitës, për të vënë dukje se po shkrit një sektor i cili dëmton ndoshta është vënë më të përsëritur. Okej, okay, mirë, pra dakord, nuk ka pasur një të themi një presion opozitar aq të fortë sa ishte për rastin e Zotit Didi, për atë një individi. Për ta përmbledhur gjithë të, a nuk mendoni se këto shkrirje që po ndodhin, të cilat pjesërisht pas e fillojnë dhe ngrihen dhe shkrinë ashtu siç ndodhi me policinë rrugore, a nuk mendoni se ju duhet të jepin të përçoni zërin tuaj që kjo situatë të marrë një zgjidhje, pra çfarë do të bëhet? Këta do të shkrinë, do të vazhdojnë të shkrinë dhe të ngrinë, dhe këta njerëz, çfarë do të bëhet me këta e para? Dhe e dyta, çfarë do të bëhet me detyrat që ata lënë? Pra me këtë vakum që krijohet, dhe ose më saktë, a krijohet sipas kësaj një vakum me shkrirje e këtyre sektorëve, dhe nëse krijohet, çfarë pasojë ka dhe si çfarë kërkoni ju si opozitë se duhet korrigjuar në këtë pikë? Besoj jam i qartë në pyetje apo jo? Je vërtet i qartë dhe shqetësimet që ngrite janë shqetësime që janë bërë prezent me forcë nga opozita, po vetëm duhet keni parasysh që opozita këto mundësi ka. Domethënë mundësitë e opozitës janë sidomos të ndriçojë dhe të nxjerrë në pa ato fenomene që janë negative dhe të bindë popullin që drejtimi që po shkon qeveria në atë rase që është i gabuar, është i gabuar. Dhe këto që kanë ndodhur janë vërtet fenomene shumë të rrezikshme për kriminalitetin në Shqipëri. Domethënë të shkrish brenda ditës 150 efektiva të sektorit të hetimit të krimit në ekonomi është kuj e zez. Logariteni që nga momenti që ka ndodhur kjo, ditët po ikin dhe askush nuk punon në këtë sektor. Pra përveç dëmit që shkaktohet në perspektivë, është dëmi që shkaktohet çdo ditë nga mungesa e këtyre efektivave të policisë në punë dhe në kryerjen e detyrës. Dhe kjo bëhet në rastin më të keq, nga rastin më të mirë nga budalliku, në rastin më të keq për t'i hapur rrugën krimit që është i lidhur me segmentet të qeveritarëve tanë, të cilët ka stile, do më dhe në mënyrë të programuar, shkrin këtë sektor kaq të rëndësishëm, në mënyrë që t'i hapin rrugët krimit, sepse janë të lidhur me krimit, t'i hapin teren në krimit, dhe të mund të bëjnë bizneset e tyre të zeza. Për pyetjen e kolegut, po të mbarojmë këtë. Okay. Pra, shkrirja brenda ditës e sektorit të hetimit të krimit ekonomik është një vepër kriminale që i ndodh punës së policisë në teren. Në rastin edhe përsërisë dhe njerë, në rastin më të mirë është budallëk, në rastin më të keq është për interesat lidhjes së qeverisë me krimin. E dinit ju ku ishit zëvendës ministri? Se s'dija unë kur isha zëvendës ministër, zëre se unë s'isha fare.
Problemi është, do t'a lëmë këtë qeveri që të bëj veprime të tilla, apo jo? A do punojmë të gjithë që Shqipëria të ketë një jetë më të mirë dhe shqiptarët të ketë një jetë më të mirë, apo jo? A i bën, po nuk është problem poezie, pra, nuk është problem poezie. Atëherë, po ju them unë që kriminalitetit në Shqipëri nuk i vlen që sektori kriminalit ekonomik të mos funksionoj. Jemi dakord me këtë? Ja, pyetë kolegu. Jemi dakord me këtë? Zoti Rysani, pyetë kolegu. Duam ne që sektori kriminalit ekonomik të funksionojë në Shqipëri, apo jo? Po sa do se keni çuar gjykatën? Jo, pra, ta lëm dhe këtë, dhe të funksionoj krimi, kjo është çështje strukture kjo. Po krimi ekonomik, bon krim për vetë. Do shtatë të mirë apo të keqë, nuk e di e gjikoni vetë, 12 muajt në qëndrimit Ministrisë Brëndshme, ka qenë viti edhe gjatë fushatës elektorale, cili ishit juve aty. Më thoni gjatë këtyre 12 muajt qëndrimit tuj në Ministrisë Brëndshme, ku i digit të gjithë këto lidhet politikanëve, cili nga këto politikanë është dërgu për hetim, apo është kallëzuar, denoncuar. Këto që thoni është i lidhur me krimin? Jo. Nuk thash që është një supozim. Tani më falë, juve thatë që këta shkrijen sektorin e krimit ekonomik, në qofë se së qofësha i gabuar, që shkrijen për shkak se kanë lidhjet e tyre, për të vazhduar lidhjet e tyre. Jo, vura dhe alternativën tjetër. Thash, në rastin më të keq bëhet nga budalëku, pra nga mos kompetenci. Juve paludoni atë ribje, që jenë të lidhur me krimit. Të rënda e do dyja, zëtë rrisa. Ka një problem shumë të rënda, pa tjetër që janë rënda, të mos funksionere, sot që po flasim bashkë, sot që po flasim bashkë. Tani, në këtë moment që po flasim bashkë, je i bindur që në gjithë Shqipërinë nuk ndodh asnjë krim në fushën ekonomike? Apo ndodh? Mund të themi që s'ndodh apo ndodh? Apo ndodh? Më fal, po kush është? Kush është? Por sektor më të shkëpë se çfarë është një sektor? Sa kjo mund të jetë rregulluar nga Ministria e Brendshme? Absolutisht, por nuk është fjalë për sektor jashtë, do të thuash pa i Ministrisë së Brendshme që nuk ka informuar publikun se më ke bërë struktura para dhe mund të bërë struktura brenda komisariateve. Jo struktura paralele. Strukturat e policisë. Shikoj një sekond, struktura të reja ose strukturat, pra mund të jenë besoj, duhet besoj se ka ndodhur kështu, që strukturat të komisariateve të jenë përqendruar në një, pra mund të jetë bërë dublim pune, i disa punojësve për të mbajtur të pozicion. Sigurisht problemi këtu, mendoj, nuk është organizimi i ri, problemi është shkrirja një sektori të mirëfillt që ka një punë shumë të përqendruar dhe më të specializuar në rastin e Saepit, këtu qëndron problemi dhe jo tek në mënyra riorganizimit. Unë nuk besoj se këto sektor do të mbeten të pambuluar. Madje që nga dita që është bërë vendimi për shkrirjen, nuk besoj se është bërë një shkrirje totale. Pra, po bëhet një ripunësim, një riorganizim. Çështja është, a me shkrirjen e jo totale, por të sektorve, a dëmtohet lufta kundër krimit ekonomik? Si duhen rezultatet? Për t'ju përgjigjur edhe një herë, lufta kundër krimit ekonomik, duke shkrirë të gjithë sektorin e policisë që lufton krimin ekonomik, jo dëmtohet, por shkon dhe më thellë akoma. Ai thotë se policia është e korruptuar më vëlla, ai që e ka shkrirë. Ta lëm tani këta në emër të krimit ekonomik, të bëjnë vetë krime ekonomike. Kështu thotë ti. Pra siç po të thosha, shkrirja e sektorit të luftës kundër krimit ekonomik në mënyrë totale në të gjithë Shqipërinë në të njëjtën kohë bëhet o nga njerëz të cilët nuk e njohin punën që bëjnë ose sheh akoma. Si? Ose sheh akoma. Nga njerëz të cilët janë të lidhur me krimin dhe kanë interes ta shuajnë këtë sektor, sepse ndërkohë që shuajnë këtë sektor, vazhdon të lulëzoj krimi ekonomik. Garda e Republikës? Ishte si e vlerësoni? Çështja atyre, për mua unë nuk kam ndonjë objeksion konkret në raport me Gardën, përveç faktit që në rast se vërtet dhe unë dyshoj që është e vërtet që kjo bëhet sepse lidhet me pozicionin e Gardës në 21 janar, kjo është shumë e rëndë, sepse është veprim që bëhet për arsye politike. Në rast se do të ishte një veprim që bëhet sepse gjithmonë vendi do të ketë për ruajtje të nevojë për forca dhe struktura që merren me ruajtjen e personaliteteve apo të objekteve. Po nuk do quhet drejtori, po do quhet drejtori, për mua nuk përbën në një. Mirë, në fakt nuk quhet shkrirje ajo, zoti Ristani. Për mua ajo që është problem është që në rast se ky veprim bëhet për të larguar nga puna dhe dyshoj që do të bëhet sepse shenjat janë të tilla, njerëz të cilët kanë ruajtur institucionet, ndërkohë që ai që po i heq nga puna i ka sulmuar me bomba me molotov,
Ashtu ka parë PD o zoti Risani se këtu ka qenë. Po nuk është argument. Ka të meshtatorë njëta gjë. Po nuk është ky argument. Jo, për këtë argument. Po nuk është ky argument. Ky sulmoi, ky mbrojti. Ka të meshtator, ç'a bëri PD? Tani do të thotë edhe një herë, do të bijem dakord me njerëz që ata kanë humbur tani, kanë kaluar në opozitë për gabim. Nuk mundet që çdo veprim që do të bëjë qeveria nga sot e mrapa, ti ti thua që ore bëhet lum dora se kshu e ka bota PD. Dakord. Me mi që ka bua i keq ne ata bëjmë më çfarë më keq. Nuk është ky argumenti. Po nuk e di, nuk e di zoti Risani, a mund të jeni gatshëm për përgjigjen i faktit që 811 ose 812 që jemi sigurt drejtues me titull me grad kryekomisar, komisar dhe drejtues i parë në policinë e shtetit kanë qenë gjatë qeverisës tuaj. Nuk e di, a kemi nevojë ne për 812 drejtues në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit? Po pra, tjetër pyetje që bërëm parë, po nisi përgjigjen, më duket se ishte e njëjta pyetje, ju më pyetët për shkurtimin si, e si, ç'a kriteresh janë? Jo, shkurtimet, ç'a bëjnë 820 punojës thash në 800... Hotel Arbana? Nuk, nuk pak ka... Si... edhe një herë që jemi jeni të dy në të njëjtën pyetje, domethënë drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit deri në ndryshimin e qeverive, rezultuan që janë me gradën drejtuesve, kryekomisar dhe komisar, 812 persona. Më falë, Shqipëria kishte nevojë për gjithë këto të graduar për... Absolutisht. Dhe të gjithë për të ndejtë në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Po, ju duhet keni një gjë parasysh që... Ndërkohë, krimi lulëzonte, ha, me këto 812 drejtues që i rrinin bëni studim, kam përshtypjen, nuk e di. Atëre të ti marrim çik gjërat me radhë. Ti juve thoni që krimi lulzonte. Ë? Absolutisht, besoj jeni vendishëm edhe juve, sidomos dy vitet e fundit. Tani ti ndajm pak gjërat sepse krimi ka shumë lloje krimesh në vetvete. Dakor? Dakor jam. Atëre le të themi. Ne s'po bëjmë, le të themi që mos më referoni mua, mos më referoni mua, le të referohemi raportit të progresit të Bashkimit Evropian. Dakor? Raporti vlerëson që përveç të tjerave, do më në përveç faktit që se, kur ata vinë në konkluzionin që Shqipëria meriton të marrë ftesën për të qenë vend kandidat për të qenë antari i Bashkimit Evropian, realizon ca standardet caktuar, apo jo? Dhe ata i masin standardet. Dhe ata thonë që Shqipëria ka ecur shumë për para në luftë kundër krimit organizuar. Ata thonë që Shqipëria ka ecur shumë për para në luftë kundër krimit ekonomik, hetimit aseteve kriminale, apo jo? Krimin në fushën kibernetike. Kështë të keni marrë dhe për krimin e organizuar. Jo, lutem, merë hapëni. Kështë të keni marrë dhe në raportet e Departamentit Amerikan dhe në raportet e Bashkimit Evropian. Kanë që 2006 që i vlerësonë sekuestrimi pas asetëve janë 10 milion. Aty kanë ngelur. Që në 2006. Kështë të vlerësime pozitive. Dhe vlerësime euro kanë ngelur sekuestrimi asetëve që në 2006. Atëherë, si që po të thosha, raporti i fundit, i tanishmi, i raport progresi i Bashkimit Evropian ka këto terma që po ti themu. Po keni marrë një fjalë, vetëm po më gjej një fjalë tjetër që është negative. Po tash të gjitha raportet thonë që është problematike. Pra, nuk lulzon në Shqipëri, nuk është e vërtet që në Shqipëri lulzon krimi organizuar. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet që në Shqipëri lulzon transporti apo do të thonë si vend tranzit, qoftë për shitjen e drogave të rënda. Lufta ndaj krimit të organizuar, kundër kokainës, kundër heroinës, dakor? Marijuanës së përmendur. Bile në droga të rënda. Në kërpi nuk quhet. Po mira ti ndaj, vazhdo. Ti reduktojmë pra. Ti vin duke i reduktuar. Nuk është e vërtetë dhe nuk ka për masa të mëdha trafikimi që neve njerëzore. Apo ka rënë. Që të bëjmë dakord, ka rënë. Po është shtuar brenda teritorisë shqiptare. Pra, ajo që është problem në Shqipëri është krimi në familje dhe krimi pasionit. Dhe është vërtet problem. Por unë dyshoj që ky nuk është problem vetëm i policisë. Ta shi po e lokalizuat, ju apreva rrugën që në fillim duke ju thonë që për krimet e pasionit mos komentoni sepse nuk po ju ngarkon njëri me përgjegjësi. Po pra sigurisht. Po më që jemi në këtë pikë. Pra të vinë dakord ta korrigjojmë pak shprehjen që në Shqipëri po lulzon krimi, ha? Për 2 vjet. Po sigurisht që po lulzon. Po fal, ne mbulojm sektorin e drejtësisë dhe un kam 2 vjet e fundit, e dini sa dosje kanë ardhur në prokurori për korrupsion? Nga policia, referuar nga policia? Jo, nuk e di, po mund të kemë ardhur. Po kjo tregon që policia po punon pra. Jo, kanë ardhur godet krimin. Sa kanë ardhur? 32 çështje për një vit? Wow.
Është turp, e kupton? Është rekord. Do ti ti shom. Po jo, e ke rekord po një vit dhe rekord në krahasim me kë? Po në krahasim me punën e para e para mund të shtoj diçka të lutem. Sa kanë qenë para 2 vitesh? Absolutisht më shumë. Shumë, 200 ndoshta. Pra, nga policia vetë. Keni hallin vetëm për 2013-ën. Jo, jo, pra 2 vitet e fundit po flisnim. Pra 2 vitet e fundit 2012, 2011, 2011, 2012, 2013. Për 3 vite. 2 vite gjysmë. Po shtoj diçka me që zoti Ristani do të kapet në çdo fjalë që mund të bjerë, ne mund të bëni një tip analizë të vogël. Në këtë që zoi bëni humor atje, po po themi është me sezon. 2005, 2007 ka qenë një bum shumë i madh i dosjeve në gjykatë. Dhe duhet lërsuar. 2008, në 2005, 2007, cila deri 2008 keni qenë politike u dhishtë. Po po, demokratike për këtë të themi. Më fal, pse s'u mbajti i njëjti kurs? I njëjti ritëm. Po pse rom? Këtë po po themi ndryshimin 2008 më radhë. Mund të ketë rënë dhe nuk e di se çfarë shkaqes mund të ketë dhe si ka, po për sa të pash në fillim zoti Ristani që ndoshta nuk ishit ju që mund të flisit për ministrinë e brendshme. Do të merremi absolutisht aty kur tani. Jo, jo, për ato fash fillim që ndoshta nuk ka zot Ristani për këtë punë, sepse cili është konkluzioni që doni nxirrni me këtë punë? Pas ka rënë fuqia zbuluese e policisë në luftë kundër krimit organizuar 2007, gjitha shifrat janë në. Pas ka rënë kjo që po thoni juve, se nuk e kam këtë shifër, kjo që atëre e zëm se pas ka rënë. Tani çfarë do më thën kjo? E pas ka bërë gabim policia. Po jeni në rregull, këtë po them. Keni qenë në rregull. Kush? Partia Demokratike, qeverisja e Partisë Demokratike në to. Po e zëm se ka qenë gabim. Çfarë do të farë hasëshim provorinë e besueshmërinë të gjithë sektoreve që merren për trafik për vete, ke ndiku këtu, ke përmbys zgjedhjet, atëherë kush do të besojë? Zoti Muça, të lutem. Ne duam opozit, ne duam një opozit të pasur, të fortë. Po si na ta bëjmë të opozitën e pasur? Na ta bëjmë, ja ta them. Tani, për të çëruar një. Ku ta gjejmë? Landi, e bëjmë më dhe do të bëjë një pyetje. Ja, kemi publicitet tani dhe pastaj do ta lëvë. Publiciteti tek pjesën tjetër me Lancin, pastaj faleminderit, kthehemi sërish në studio, jemi në pjesën e fundit të emisionit. Çfarë kishit diçka? Jo, doja të thoja për këtë vitin e fundit, sidomos para gjithmonë kur ka kohë zgjedhjesh, policia e shtetit është në një farë ngërçi dhe nuk punojnë. Pas zgjedhjeve fillojnë me vrull të madh. Neve në rast të shpesh në provori kur takonim drejtues policisë apo edhe prokuror dhe thonë me këtë idenë që ore kemi hall, thon çfarë veprime është të krym karshi personave konkret të cilët i konstatojmë që po kryenin vepra penale, por kemi frikë ti mbajmë ose ti arrestojmë për shkak se thonë jo se do na ndihmoj për fushat politike. Dhe ndroi pushteti tani turën me vrap, me vrull të gjithë punonjësit e policisë për faktin që thonë ne do të luftojmë krimin se kemi frikë se na heqin nga puna. Kështu që mendoj që gjithë është tek problemi politik që siguria e punonjësit policisë. Se çdo ndryshim pushteti ndrohet çdo drejtues, çdo punonjës policie dhe është bërë policia e shtetit si një si thosh një magazin ku pranon njerëz. Çat ki ngel pa punë ai duhet rrot punon polit. Ju zoti vjen mungesa sigurisë që jani ku polos së re drejtuese, domethënë tyre drejtuese të rinj, zoti Diti dhe 12 drejtuese të qarqur si njerëz. Shiko, un në fakt për disa nga këto drejtues, jo për disa, por ndoshta për gjithë, kemi një farë respekti për shkak të punës që kanë bërë. Gjithmonë ka edhe padrejtësi. Disa nuk e meritojnë për çan aty ku i kanë vendosur. Nuk e meritojnë. Disa absolutisht jo. Disa e meritojnë. E thënë dhe nga ju kjo merr vlerë sepse disa drejtues në disa drejtori që janë emëruar nuk e meritojnë. Disa të tjerë, okay, kanë një far backgroundi, autoriteti, njerëz të ndershëm etj. Kemi pjesë më të madhe shumë të mirë një. A është pjesa më e gjithmonë në ndryshimin e strukturave të policisë ka pak nëci. Shqiptar janë, ne nuk mund të importojmë. Ka një problem. Si do ta vlerësoni juve që është shumë i mirë apo është shumë i keq? Vetëm me perceptimet personale. Flasim nga pozicione drejtues kur kanë qenë para se të vinin këtu ku janë. Ka një perceptim. Kur ndërtohen, po më lar më zotëri. Kur ndërtohen ligjet, ligji prandaj ndërtohet në këtë formë, në mënyrë që njerëzit që do të shkojnë ato vende, të jenë njerëz që të kenë bërë shkollën për atë punë. Tjenë njërës që kënë gradën për atë punë, pra tjenë trajnuar për atë punë, tjenë njërës që të kënë përvojën për atë punë. Bëllë dhe shkollën... Pra, zotë Irisani, unë jam dakord, por po flasë në aspektin ligjor, ju thashë që në fillim juve, jo, e ndruan tani. Po them tjetër gjemë të shumë të shumë. Zotë Irisani, unë jam dakord në aspektin ligjor, të cilin ju e rendisni, si që thashë edhe në fillim, jeni dakord në aspektin ligjor. Por, për perceptimi, të këto drejtues të rinj, të disa individ, perceptimi punës, çfarë kanë bërë, në kohën si thua para se të marrin këtë pozicionin drejtues, që kanë pas edhe vendet që kanë qenë pozicionin drejtues, kanë lënë për dëshiruar dhe tani janë emëruar në poste kyçe për cilat për atë them që
krijojmë atë perceptime që nuk janë ndoshta të afër për atë vendin ku janë emëruar. Kështu që për këtë vetëm, okay. Ndërsa në aspektin ligjor, okay, jam dakord me njërin që duhet të respektuar. Ne kemi përballë një deputet të opozitës, natyrisht do të japim konsiderata për opozitën, po ta kemi qeverisë, do jam për qeverinë. Dhe konsideratat e mia për opozitën momentin e tanishëm lidhen me fazën e rikuperimit saj. Opozita shikoi që akoma nuk e ka marrë veten nga humbja, një organizëm kaq i madh politik që të filloj rikuperimin dhe të përgatitet për pushtet ka nevojë të eliminoj shkaqet e humbjes. Ne kemi pas përballë deputet të tjerë të Partisë Demokratike, madje kryetarin e grupit parlamentar të saj dhe ndërmjet deklarimeve të tjera na ka thënë për mua ka qenë është edhe ka qenë kënaqësi edhe për zotin Ristani që është këtu edhe për zotin Paloga dhe deputet të tjerë të Partisë Demokratike. Për ne është kënaqësi që vinimi përballë pavarësisht se do bëjmë oponencë dhe do bëjmë dhe na ka deklaruar një nga shkaqet e humjes ka qenë ministrat 8-vjeçar, korrupsioni e tjerë. Tani, me qenë se një nga shkaqet ka qenë kjo, atëherë që Partia Demokratike të marrë vetën dhe të bëhet gati për pushtet, dhe të ketë një opozitë konstruktive dhe të shëndosh, duhet që të eliminoj shkaqet e humjes. Mirë po kjo ligjërisht ose në një mënyrë Partia Demokratike gati gjysmën e grupit parlamentar e ka me elementet më përgjegjës të humjes spektakolare. Zoti Ristani nuk është këtë. Dhe Zoti Ristani është... Nuk është tani, të lutem. Tani. Se ne folëm të kaluar e qeverisës së PD, s'ka lidhje fare, Zoti Ristani? Unë do t'ja them, unë ja thash në një farmë. S'ka lidhje bashkim. Kjo është pjesë e primës së rejtë për PD. Përveç... Kishashtu duhet kishin Zoti Nogën. Përveç i shkry... Jo, Zoti Ristani ka përgjegjësi ose ka ndikuar në humbjen e thellë PD-s si ish kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kjo është një bindje patundur. Jo, nuk po ta ngatroj. Dhe që ta di zoti Ristani. E kam thënë zoti Ristani si përfaqësues i Partisë Demokratike që bën oponencë nëse zoti Ristani rendi dhe sigurisht kishte ndikuar në ndryshimin e rezultatit, humbja e PD-s nuk do kishte qenë kaq. Nuk e them, nuk kisha në mend ta thoj apo tani ti më nxit. Nuk është përgjegjës zoti Ristani. Tani mendoj se që Partia Demokratike të futet në lojë dhe të jetë një opozitë shumë e fuqishme, duhet të ofrojë dhe të hedhë në treg element të ri për te i grupit saj parlamentar. Sepse gjysmë e grupit e ka me ish ministra vla. A i thot, kryetari i grupit parlamentar deklaron se këta janë përgjegjës për humbje. Unë besoj që si qytetar shqiptar duhet të t'interesoj më shumë se si ta bëj punën më mirë qeveria, sepse ndikon në jetën tënde dhe timen, dhe pastaj vjen opozita. Shikoj, një vend nuk ka shpresë kur s'ka opozitë, se qeveri mund të mosket, po vjen opozita. Të mos merrem me qeverin, merrem me opozitën. Unë po merrem me opozitën sepse ju jeni deputeti i opozitës. Kur të vi qeveria këtu, ti mund të na shofësh ose mund të jesh edhe prezent, do ta shikosh se do t'i bëj. Unë nuk kam marrë aty. Domethënë, tema e bisedës ishte mënyra se si po organizohet dhe po si po funksionon policia sot. Prandaj pra, unë i bëra një konsiderat përgjithshme sepse ju e fillua dhe edhe tani nuk vogël kthyet te vrimë. Po për këtë që po ndon sot keni në një nuk e ka nis mirë policia. Dhe si konkluzion është njësoj si një organizëm i gjallë ose një trupi njeriu, i cili kur është i smur për të shnosh duhet të eliminoj më së pari shkaqet. Këta nuk po eliminojnë shkaqet. Ne po shohim që protagonistë në media kudo janë ish ministrat, cilët janë shkaqet. Ja më zoti Ristani ku e ke se ke ish tani, të lutem tani. Ja, e thash arsyen pse zoti Ristani. Ska lidhje tani, rendi siguria tani me zotin Ristani. Zoti Ristani. Edhe ato pak muaj që ishte zonë ministër, edhe zoti Ristani nuk është person i gjetur për ta bërë. Jo, kishte lidhje me çështjet e rendit. Tani si përfundim po i bëj një pyetje të shkurtër që desh na kaloj, por është me rëndësi. Keni thirrur kryeministin Rama në interpelancë. Mos është pak e nxituar ose e parakoshme dhe çfarë prisni nga kjo interpelancë? Pse mendon që është e nxituar? Po them se dy një muaj si ko, domethënë një muaj qeverisje. Po ju a përsëris edhe një herë shkeljet e ligjit. Un po pyes tani, ndoshta un po pyes, a është apo jo? Edhe un po filloj të t'ja përgjigje. Okej. Shkeljet e ligjit janë shkeljet e ligjit që nga momenti kur ndodhin, edhe mas 40 ditësh, edhe mas një viti, edhe mas 10 vjetësh, po desh, a edhe më tepër. Pra, një shkeljet e ligjit kur ndodh, ti nuk mund ta lësh dhe të thuash që e më se sa filloj qeverin ky dhe le ti bëj shkeljet e ligjit si ti doj dhe kur doj. Nuk shkon me këtë arsye tip. Në momentin që bën shkeljet e ligjit, neve duhet ta denoncojmë shkeljen e ligjit. Ajo që presim nga interpelanca është që shkeljen e ligjit tua tregojmë shqiptarve me zë dhe me figurë dhe ta bëjmë kryeministrin e Shqipërisë që t'japi llogari përpara parlamentit ashtu siç e kërkon ligji
për shkeljen e ligjit që ka bërë. Kjo është ajo që presim në mënyrë që shqiptarët ta shohin argumentin që ka kryeministri për shkeljen e ligjit që ka kryer. Okay. Më pëlqen protagonizmi ju, zotë Ristani, po ju sigur edhe 20 vjetë të rinin parlament, do ma një mend si ish kryetari KQZ-s. Okay. Zotë Ristani, ka një pyetje nga një teleshikus, zotë ish zëvës minister, si mund të mburreni ju kur policia e shtetit nuk pati guximin të ndërhynte dhe të futi në lazarat? Unë nuk më besoj që më dëgjove në imburje për ta bërë. Do të këtë dëgjuar kërë? Unë nuk bërë në imburje. Me gjitha të, fakti që në lazarat vazhdon të ketë probleme me kultivimin e lëndve narkotike, është gabim shumë i rëndë dhe që duhet të zhduket me njerë. Problem politikës. Gabim shumë i rëndë i kujtë. Është krim. Politikës. Jo, i kujtë është gabim. Atere, dhe i atyre që e bëjnë, dhe atyre që nuk ndikojnë për të ndaluar. Banë përgjësi policia e brëndshme gjatë qeverisës partizë demokratike? Absolutisht po. Banë përgjësi? Gabim shumë i rëndë që ka ndodhur. Por, absolutisht se kush pajtohet me kultivim shëllëndve narkotike. Sigurisht që po. Sigurisht që po. Ishtë dopsi e shtetit? Absolutisht dopsi e gjitha tyre që nuk kanë bërë të mundur që të zhduket njëre për gjithmon nga Shqipëria kjo gangren. Shumë deklarat e fort kjo, falenderoj për të. Kjo vatër e përgjistive që ka pasur Ministeria e Brëndshme, Zotë Ristani, ku ju keni qenë pjesë e saj numëri 2 në muajt e fundit. Mosta, se Zotë Ristani s'ka qenë i angazhuar sa muaj në dhejti... Nuk ka një problem, po mund bëni qatë dhe pytje, po unë besoj që njerëzve sot... Një më mirë, do të bëjt pytje, po një pra shpytje që lidhe... Qeverisja e re që ka ardhur, sepse ajo unë dikon për ditë. Mosta, pra e gjikoni pytje... Do në diknashim gjithë ditën të ju ke thënë që s'ka qenë e mirë për dëja. Po të sepse treguzit janë këtu dhe njëzit e jetojnë dhe karasimin... Mose të paraqikoni pyetjen për e poma. Po. Sepse lidhet edhe me situatën aktuale, jemi këtu për të bërë oponensë të gjitha qeverive, të gjitha opozitave dhe për të evidentuar qëllë problematike, edhe të kaluar që vuhet edhe sot, edhe të tanishme që mund vuhet nesër. Pyetja ime është të kërgjësit. A mendoni dhe ju ashtu si unë dhe si shumë shqiptarë të tjerë që ju keni dështuar me çështjen e armbajtjes paleje? Në vitin 1997 pati një dorëzim, një kapitullim të shtetit dhe për rrjedhoi armët e zjarrit u përhapën në të gjithë vendin. Pati një aksion modest, të themi, në pas vitit 97 që zjarri rreth një vit mos gaboj, për mbledhjen e armëve paleje, u arrit të mbledhen disa pushtë të vjetra, u zhdukën nga inventarët armët e zjarrit kalibrit vogël, pra pistoletat, dhe me këto armë, për arsye se probabiliteti i importimit të armëve nga jashtë është shumë i vogël se sa nga qarkullimi i armëve të zjarrit të vendit për shkak të 97-s, pra, duke e përjashtuar, ndoshta maksimalisht importimin e armëve. A nuk mendoni se ka një përgjegjësi Ministeria e Brëndshme që në këto 8 vite nuk arriti të bëj një organizim të mirëfillt, produktiv, të mbledhjes e armëve dhe u desh vetëm një iniciative zotit Halimi rreth një viti më para për diçka më pak, që të shpall një ligj që gjetjen e armës mos gaboj në makinë apo dhe në ambient të tjera është taksative jo më pak se 7 vjetë. Ndërkohë që mendoj se dy momente ka pasur mundësi që ju të kishit të rregulluar situatën. E para, ky ligj të ishte bërë shumë vite më para, madje edhe masa dënimi mund të ishte edhe më e lartë përveç situatën që ka qenë. Dhe së dyti, ndoshta ju mund të kishit bërë një punë konkrete për mbledhje armëve paleje, sepse janë këto armë që po vrasin sot. Pra këto krime që po ndodhin dhe që do vazhdojnë të ndodhin, janë rrjedhoi e faktit që armët vazhdojnë të jenë në duart e shumë shqiptarëve, vazhdojnë që qarkullohen të shiten e të bëhet pra një tregizi armëve zjarrit, dhe këto po bëjnë krime të cilat ne po vazhdojnë shqiptarët i vuajnë. Zotë Elisani? Mendoj se është një dëshkimi juaj, një përgjegjësi e Ministrisë së Brendshme? Nuk mendoj që krimet ndodhin për shkak se po kanë mundësi të ndodhin, kanë qarkulluar, po janë të motivuar se kanë armët, pra është më e mundshme të bëjnë krime apo jo. Po i njëjti numër krimesh që ndodh në Shqipëri, ndodh edhe në vende të tjera
E krahasuat me Amerikën, po aty armët janë me leje. Dhe një çmendur del nga shtëpia me armën e me leje të atit dhe vret në shkollë 20 vjet. Ka ndodhur pra. Ky numër krimi. Po Shqipëri nuk ka armë me leje shumë i përafërt me edhe vende jo vetëm të Amerikës, po edhe të Evropës, edhe kudo që ta marrësh ti. Pra elementi kriminal mund ta gjej armën edhe në rrethana të tjera. Sepse kur po jo mund t'ja vështirësoni apo ja? Po sigurisht që mund t'ja vështirësojmë dhe sigurisht që masat të tila, si që është rritja e masës së dënimit, eqja e minimumit nga masa e dënimit... Që u bëve të muajt e fundit, e? Janë format të cilat mund të ndikojnë, por unë nuk jam me... Unë se unë kam qënë, kam punu dhe gjyqtar, kam punu dhe avokat, dhe teorikisht unë nuk jam me faktin që ashpërsia e dënimit do të ulë kriminalitetin. Nuk jam me këte. Do me thënë, unë nuk besoj që vënje dënimit me vdekje do të shmangi krimin e vrasjes. Eqja e minimumit nga armbajtja pale do të shmangi armbajtjet pale. Sot e gjithë ditën, nesër do të kesh njerëz që kanë armë pale që i mbajnë në brez. Po si bëhet atyre? Ajo që bëhet për mua është një ngritje e nivelit të shoqërisë e cila do kohë. Nuk bëhet as me fushata, nuk bëhet as me ligjet veçanta. Okej, zotë Risana, pak ditë më parë keni bëj kallëzim penal ndaj kryeministit Edi Rama dhe ministrit brendshëm Semir Tahiri. A keni besim se prokurori i përgjithshëm do të nxjerrë një konkluzion apo do të nxjerrë para përgjithësisë shkelësit e ligjit? Kam absolutisht besim që prokuroria do t'i përgjigjet, do të bëjë detyrën e saj, do t'i përgjigjet kallëzimit tonë, do të kemi një përgjigje për tyre, për mënyrën se si ata do të veprojnë. Dhe ata sigurisht kanë dy mundësi, do të regjistrojnë çështjen penale dhe do të fillojnë hetimin, ose do të kenë një argument të tyren për të mos filluar çështjen penale. Në rast se do të kemi argumentin e dytë, ne do të ankohemi sigurisht në gjykatë, sepse për mua një vendim i tillë do të ishte i pabazuar në ligj. Gjykatë lartë? Ajo që unë pres është fakti që prokuroria duhet të fillojë hetimet, sepse shkelja e ligjit është evidente, është e pastër, nuk ka asnjë mundësi që të argumentohet në të kundërt. Dhe më thënë edhe nëse bëhet mos fillim ju do ankimoni. Së dyti është bërë me dashje, sepse janë njerëz që e kanë bërë duke e ditur se çfarë po bëjnë. Dhe së treti ka sjell një dëm shumë të madh legjitimitetit të ligjit në përgjithësi, rendit juridik në Shqipëri, dhe sigurisht që ka sjell dhe do të sjell i përdit pasojën në policinë e shtetit. Zotë Risani, kemi ardhur në fund të emisionit, ishte kënaqësi që ju kisha, pavarësisht pyetjeve të leta, të vështira, të mesme, kundërshtimeve, juve tashmë jeni politikanë, nuk keni më gjykatës dhe antari dhe kryetari KQZ-s. Faleminderit që ishit i pranishëm në emisionin tim. Nderuar kolege dhe ju, faleminderit për prezencën dhe fjalët dhe komentet që bën. Të nderuar televizionistë, ky është emisioni im për sot nga ora 9 fokun atë mirë. Mos harroni nesër në orën 13:00 ritransmetim. Mirupafshim.